Të nderuar teleshikues, mbrëmë nisim emisionin debatin që në luan. Si po rishkruhet historia e pavarësisë dhe luftës dytë botërore? Për këtë do diskutojmë sot. Unë kam ftuar në studio 6 historian. Sonila Boçi, historiane, Qendra e Studimeve Albanologjike. Mbrëmë, miserdhët. Mbrëmë, faleminderit për ftesën. Ardit Bido, drejtori përgjithshëm i arkivave i Arkivit Qendror të Shtetit. Mbrëmë, miserdhët. Romeo Gurakuqi, historian pedagog në UET. Mbrëmë, miserdhët, profesor. Elena Kocaqi, historiane, pedagogë në Universitetin e Durrësit. Mbrëmë, miserdhët. Faleminderit. Ftesë. Alketa Luari, historiane, mbrëmë, miserdhët. Mbrëmë. Dhe Marcel Hila, studius, historiane, mbrëmë, miserdhët. Mirësiu gjetëm. Ne kemi sot për diskutuar për dy tema të rëndësishme, për dy periudha të rëndësishme të historisë së shtetit shqiptar, parësia dhe lufta e dytë botërore. Por përpara se ne të fillojmë diskutimin, unë kam përgatitur një insert të marrë në fakt pjesë nga dokumentari Ismail Qemali që ne nuk kemi njohur, që unë e kam përgatitur për me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë. Në fakt janë disa rrëfime, analiza apo dhe të dhëna nga disa historian, të ndjekim atë dhe kthehemi në studio. Pse nuk e donte ai Vlora, ta theksonte Vlora? Sepse ishte syra e bej Vlora. Ishte pjesa tjetër e familjes, e cila ishte rivale e tij, jo aq e dashur për popullin, për mua, jo aq e dashur për popullin. Sepse ky ishte Ismail bej Vlora. Kjo ka qenë shoqërusja e jetës time që e vogël, sepse unë e kam ndier gjithmonë që baba ime kishte një problem jashtëzakonisht madh. Gjithmonë prezantoi Ismail Vlora se ashtu e kishte biles, babai im ka emrin, ka trashëguar emrin e gjyshit. Gjyshit Ismail. Dhe i ka me dy emra, siç e ka vet Ismail Qemal Vlora, edhe babai me ka Ismail Qemal. E kirem beo që ishte duke biseduar me kushirin e ti Nureddin Bey Vlorë, kur di juan atë gjurun til shabatar kushtu, unë gritën edhe morën këtë vendim të keqë, i than, juve do t'a prish, po i prish një shtëpin kështu me këto sielit, me përndarja kështu, po i prish unë. Edhe mori ca ustalar, edhe ka prishur vetë. E sa di unë, edhe në dy vizitat që Ismail Qemali bëri në të arbreshët e Italis, e përmend përsëri Napoleon Bonapartin dhe Garibaldin si dy figurat të mëdha të cilat kanë ndikuar në shërimin kombëtar të Shqipërisë. Kja i ke deputeti Vlorës dhe i mbron dhe interesat e gjithë Shqipërisë i dashur. Që nga Kosova në veri dhe ky është dimensioni babai kombit. Dakor? Kjo është një karakteristik që ai nuk ke njëri parcial. Ai ke shtë një vizion për të ishin njësoj miq si ata që i kishte andej nga Vlora e nga Çamëria, ashtu edhe ata nga veriu. Që një nga personalitetet më të larta në shërbim të perandorisë, ku më është. Por nuk ishte një në punë do si do, nuk ishte një memur, a ku të një zakonqë. A ishte bashkë punëtor dhe bashkë mendimtar me një konstitucionalistin më të shquar turk, Mitat Pashë, i cili ka qenë autor i kushtetutës turke të vitit me 876 që frimzoj nga kushtetutat evropiane. Kishte një vizion krejt tjetër. Dhe kresoria ishte që Turqia të mos mbetej si një perandori e thjeshtë kështu me popu i gjithë ndegjë në pozita shumë parabarta, shumë kombëshe. Po, të bëj një perandori shumë kombëshe, por mbi baza kupton gati federative. Janë disa pikpyetje që janë shtruar në dekada nga të afër, familjar, nga historian, nga ekspert të mjekësisë ligjore, por edhe nga njerëz të ligjit që merren me hetimin e ngjarjeve të ndryshme. Nëse ne i parashtrojmë të gjitha këto pikpyetje, ngrihet një pikpyetje e madhe. Pse kemi të bëjmë me një vdekje misterioze të Ismail Qemali? Faleminderit, kemi në studio, po e nisë me ju, edhe në cilësinë e drejtorit përgjithshëm të arkivave, 104 vjet shtet. A duhet të kërkojmë ne gjëra të reja për pavarësinë, zoti Bido, sepse ishte një periudhë që ne e kishim mësuar gabim, ishte një periudhë që na duke zhvedje që zdinim asgjë për pavarësinë, flasë në njërë masive, dhe në këto momente jemi në momente që duhet shkruar mirë, sidomos për tekstet e shkollës,
sepse aty është problemi, aty është zonafilla, si po mësojmë fëmijit tanë se neve, do thënë, e bëm lëmsh vetën dhe jetën. Dhe në këtë kontekst, Zoti Bido, se mësojnë thras do Bido, ardit, me i thëtë, me detyri që ke e meriton. Në një tekst të klasës 6, kam gjetur, në një punim që kam bërë unë për në fakultet, kam gjetur që Ismail Qemali, duke ngritur flamurin vlorë, dhe ajo vazhdojnë, ajo foto e famshme, do për edhe në 2015 që e gjetat, dhe në kjo idiotësi. Të vjej foto e një viti më vonë, e kuptohë në vëndë qa problemi kemi ne? Këtu është një debat i cili ka të bëjmë me dy momente cilat janë në fakt krejtë ndryshme nga njëra tjetra, me dokumenti dhe me interpretimin e dokumentit. Janë dy gjëra cilat duhet i ndajmë në koncept. Kur themi, a duhet të kërkojmë në arkiva, pa dyshim se duhet të kërkojmë në arkiva, sepse dokumenti arkivor është thelbi i punës për të arritur në konkluzionin real. Dhe nëse i qëndrojmë, për para kam historian të cilët kanë qëmtuar masivisht në dokumentet e kohës për studimet se cili të fushës vetë, dhe arkivi qëndror shtetror ofron dokumentacionet shumëta burime arkivore të cilat i avlen që të qëmtohen sa herë që bëjë një studim, sepse kushdo që ka bërë një studim e kupton se gjithmon del diçka e re, gjithmon del diçka nga re nga qëmtimi. Në të njëjtin moment, ka të bëjë me pasurimin arkivor, dhe dokumentet të cilat ne i kemi sot nuk janë të vetme të letemi, sepse janë dokumentet cilat janë arkivat britanike, që Zoti Gurakuqi, profesor Gurakuqi ka hargjuar një pjesë të jetës të tinë to. Janë dokumentet cilat vinë nga perandoria Osmane, nga arkivat turke, të cilat ne nëndihmojnë për të kryuar një tablo më të qartë dhe për të mbushur ato hapsirat boshe të historiografisë shqiptare. Në këtë kuptim, kërkimi dokumentin në vetë vete është një punë e cila nuk mbaron kur për këdo që studion. Kënë i basë me vetëm në gjithur proklamatën originalit pavarësisë? E, kjo është... 1 milion dolar. Lavdi Zoti që na i la Lefnosi dhe atë kopje që ne kemi. Dhe Marubi. Po, në fakt po. Se për metrë katror kemi gogja shkodran në studio dhe do në vej mëndja të Marubi. Për te jetë Basan Lime. Për shkak të fotografimet, e? Po, për shkak të fotografimet. Për shkak të lefës të mëndjën Basan. Për shkak të lefës që na i soli le temi kopjen deri mësot. Dokumentin original shpresojmë që një ditë do të gjendet, për kjo... Shpreson? Shpreson në realisht? Pse jo. Dokumentet jo gjithmonë thjesht duke më përhe. Kene intuit që ku në cilën rrug mund të kërkojë? Ka disa teorit të cilat janë hedhur në dërvite se ku mund të jetë deklarata e pavarësisë. Jo, unë do të dinu i teori që e edhe ti tani që ke vajtë drejtore arkivise? Jo, nuk... Nuk është ky roli im si drejtori përgjithshëm i arkivit. Po për 104 vjetorin, ka i gjithëre? Nga në tjetër, dojë të thosha dhe një element tjetër. Punë e dytë e cila është shumë e rëndësishme, dhe këtu pasaj hynë roli mirëfillt i historiani dhe jo i arkivistit, është interpretimi dokumentit. Ajo që ju thatë është një gap e vazhdueshme me bërë për herë në lidhje me fotografinë e bërë një vit më vonë. Mirë po, nuk duhet të futen te koncepti i gabimeve. Po së shgafë, së shgabim. Kur ajo vjetë një tekst, më ndjeni, nuk e di... Gabimi pa falëshëm për këdoj që ka shkruar në falë, jo, është historial. Nuk e di, aty ka përcen... Po, duat të them diska tjetër... Po, të botojsh në the dyshën do i qoja skandal, jo, 2015. Duat të them diska tjetër, interpretimi dokumentit, cilas është më punë e arkivave, se arkiva është thjesht ofruese e dokumentit, interpretimi dokumentit është punë e historiani, dhe këtu hynë në loj historiografia e mirëfillt. Dokumentet shihen nga këndvështrimet të ndryshme nga çdo kush që ishte. Objektiviteti në lëndët shoqërore është diçka shumë e vështirë. Dhe interpretimi që bëhet në kontekstin e kohës që bëhet është gjithmonë një ndryshëm. Është gjithmonë një ndryshëm dhe rjedhimisht këtu linë debati historik. Dhe debati historik nuk duhet parë si frikë në gjykimin tim personal, nuk duhet kemi frikë pse dikush e sheh kështu dhe dikush e sheh ndryshe, po duhet që debati historik pa emocione dhe pa patose të tjera të jetë një debat i qëndësishëm i cili na nxjerr në produktin final të krijimit të një ideje mbi atë çfarë ka ndodhur, duke futur në këtë debat edhe fusha ndërdisiplinore, sepse historia në vetvete nuk funksionon dot vetëm me historiografinë, funksionon me marrëdhënien ndërkombëtare në momentin që flasim për një periudhë
për një periudhë të tillë lufte dhe pavarësimi me historitë personale të këtyre individëve, sepse çdo individ në fakt në veprimet e tij niset dhe nga individualiteti vet e kështu me radhë. Okay. Pra interpretimi është debati ku ne nisemi dhe në gjykimin tim s'duhet kemi frikë nga ky debat historik, nëse ai nuk ka një origjinë dhe ka zjarin i cili s'ka të bëjë me historiografin, ka të bëjë me politikën, ka të bëjë me gjykime ideologjike të tjera. Ok, në fakt, për ta vazhduar pak këtë që tha Arditi, debati në shkencë është shumë i nevojshëm për të çuar mendimin përpara. Dhe unë nuk e di sepse ne në Shqipëri ende kemi këtë frikën nga debati. Për mua, ju historianët përjashtuar juve jo, flas në përgjithësi edhe shqiptarët ku çuditen që ne historianët pas kishim debate për këtë apo për atë çështje. Sigurisht që do kemi debate sepse jo të gjithë njohim të njëjtën sasi dokumentash, jo të gjithë lexojmë të njëjtën literaturë, jo të gjithë besojmë ke e njëjta metodologji, kështu që duke qenë se nuk e kemi të gjitha këto gjëra në mënyrë të unifikuar, normalisht që do na lindin dhe debate, do bëjmë dhe debate. Ne kemi debate të karakterit tjetër. Debatet pastaj që hyn. Kjo që thotë është poezi për këto debate që kemi ne. Jo, ne kemi dhe debate që janë tamam të këtij karakteri që sa. Jo, ne kemi debate o hero, o tradhtar. Pastaj kur hyn politika që do të bëj këtë apo atë gjë që do të tërheqë vëmendjen nga çfarë do lloj gjëje që lidhet me të përditshmen dhe fut një personazh historik dhe hap një debat. Kjo është çështje politikës. U ka ndërhyrë ndonjëherë politika ose ndonjë politikan punën tuaj? Personalisht unë nuk kam rast ndërhyrje në punën time dhe unë kam bërë një punë që them i qëndron kohës. Atëherë pse duhet të kemi frikë historian nga politika? Jo flas, nuk flas politika në raport me historianin sepse çdo historian që ka një lloj profesionalizmi dhe një lloj digniteti nuk do të ndikohej nga politika dhe përgjithsisht unë dhe kolegët e mi nuk është se ndikohemi. Politika ndikon që opinionin ta mbajë të ndezur në një lloj gjendje militantizmi për këtë apo për atë çështje. Dhe kjo është e keqe në debatin historik. Ka një arsye edhe kjo, ëh? Në fakt, nuk është një debat midis historianëve. Në fakt, para së gjithësh është një debat midis historianëve të rrështuar me politikën dhe historianëve të cilët nuk janë të rrështuar me politikën. Gjëja e parë. Gjëja e dytë ka të bëjë me rikthimin pak mrapa. Dhe më thonë, nuk po bëhet gjë tjetër në rallë të parë, po tentohet të rikthehet databazi, informacioni, të dhënat e një sistemi shkencor që ka ekzistuar, le të themi, para 45-46. Dhe më thonë, këtu janë fshirë të dhënat nga historiografia zyrtare, janë eliminuar të dhënat nga historiografia zyrtare, janë nëruar datat, le të themi, nga data e shkollës deri tek fillimi i lëvizjes kombëtare shqiptare. Shkollës parë shqipe keni thënë? Parë shqipe. Se kush është data e parë e shkollës pasi? Po, sipas me është viti 1861. 1861. Po cilë shkollë? Po, bëhet fjalë për një shkollë në Shkodër. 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 Po. Pa të Shkodër atë shkollë. Po, ndoshta dhe më herët është në lashtë se këta se ju nuk e besoni që kryeqendra e Shqipërisë mund të ketë promovuar shkollën, arsimin, alfabetin. Vëndëshim asnjë gjë nga ato që kanë zgjerë Shkodra, po kisha frikë se po të kishe në nga Laçi këtu do thoshë është në Laçi, është një kadal i thotë. Personalisht nuk kam plan afër. Duhet të them këtë gjë, duhet të them këtë gjë. Në radhë të parë duhet të rikthehet situacioni i njohjes historike që ka ekzistuar, le të themi, edhe i njohur, edhe i zbuluar nga historianët para nesh. Do më thonë, të periudhës së para 44-shit. Do më thonë, janë eliminuar një pjesë të vërtetë. Më thuaj pesë nga historianës para 44-shit. Shikoj, unë do të them ato që e kanë ndërtuar shkollën. Ato që e kanë ndërtuar shkollën, ato që kanë ndërtuar tekstet, nuk duhet të përmendim. Nuk duhet të përmendim. Po duhet të përmendim këtë. Po nuk duhet të përmendim se më ndërpret linjën, më ndërpret linjën e parë. E dyta dua të shkoj tek arkivi. Nuk e kemi larg për këtu, e kemi shumë afër, Arditi mund ta kenë parë, edhe tipet e çmëtimeve që janë bërë në arkiv. Domethënë, edhe arkivi jon praktikisht është i pahulumtuar ose ka filluar të hulumtohet, i pahulumtuar. I hulumtuar, po, kjo është vërtet. Dhe kjo është vërtet. Gjëja e dytë lidhet me hulumtimin e arkiveve. Dhe ky debat në fakt që ju tregoni këtu,
është para së gjithash debat midis atyre që janë arrestuar me politikën për të mbrojtur strukturën e historiografisë që që është ndërtuar për po si u përgjigjesh ti aty 50 viteve që thonë që edhe ju mbroni këtë politikën e ndërpret. Për si po ndërpret. Unë nuk kam një pozicion të djathtë. Unë jam përpjekur që të jem le të themi korrekt me kërkimet e mia, me kërkimet e një bote që ka ekzistuar para nesh. Dhe jam përpjekur që të sjell një dokumentacion cilin unë kam kërkuar vetë në Shqipëri, aq sa ka qenë mundur. Përmendi arkivin britanik, aktualisht jam duke punuar me dokumentacion të arkiveve italiane, cilët përmes le të themi ndihmës që kam pasur, kam arritur që ta disponoj dhe po punoj, po ashtu edhe me arkivin austriak me cilin kam shkuar të punoj vetë, plus janë edhe mundësi që janë krijuar nga brezat pararëndës në arkivin e institutit të historisë. Kjo është e gjitha. Domethënë, ka një ndarje midis unë nuk kam ndonjë kundërshti për shembull me specialistët e qendrës studime arbanologjike që merren respektivisht me pjesën e historisë që unë po punoj. Jo, përgjithsisht jo. Kemi nuanca. Ka. Mund të ketë nuanca, por nuk kemi, jo, nuk kemi diferencat. Të kanë ndjekur shumë mirë, ëh? Ka ke shumë diferenca. S'keni diferenca ju profesor? Në aspektin faktik, në aspektin interpretimit. Është debati faktik. Po s'keni interpretim. Juve zbuloni një dokument, nuk e thosh dot njerëj. Shiko, unë nuk di që kam në një diferencë të madhe me pjesën e specialistëve që merren me... Po ta themi një faktu? Po, më thuaj. Në 70 vitorin e përfundimit të luftës dytë botërore, se është gafa jo çlirimit, referenca juaj është shoqëruar me shumë debate. Për shembull? Në shumë nga zoti Gjufi, Milo... Cila për i referencëve këni fjarën? Do të themi në pjesën që do të diskutojmë për luftën e dytë botërore, sepse unë i kam nxjerrë aty. Zojnë, për ju, a ka gjëra të reja, se bëra pyetje dhe drejtorit arkivit, a ka gjëra të reja nga dokumentacioni në Shqipëri për dhe jashtë për periudhën e pavarësisë? Po, unë e kam parë se kam pas pjesë të doktoraturës dhe kam punuar edhe tek qendra studimeve arbanologjike me arkivin që ka pas aty, një arkiv goxha i pasur i Austrisë, dhe aty ka, sigurisht dhe aty dhe në gjitha arkivat e tjera ka gjëra të reja, po ajo që me intereson mua është një këndvështrim krejt ndryshe, unë kam pasur në studimet e mia një qasje krejt ndryshme nga ajo e historiografisë tradicionale shqiptare, sepse unë duke studiuar edhe për juridik dhe për shkenca politike, e kam parë çështjen jo vetëm nga ana historike, por e kam parë edhe nga marrëdhënë ndërkombëtare, dhe u shoh që çështja shqiptare nuk ka qenë një problem i thjesht shqiptar, çështja shqiptare ka qenë një nga çështjet më të rëndësishme ndërkombëtare të asaj kohe, një çështje që deri diku ka shërbyer dhe si shkak dhe si pretekst i luftës parbotërore dhe i luftrave ballkanike. Kështu që çështja shqiptare nuk është aqë e thjesht apo edhe çështja e pavarësisë së Shqipërisë, sa e kemi bërë ne si problem tonin të brendshëm, është një nga problemet më të rëndësishme të fuqive të mëdha, problemi që i ka çuar ato deri në kërcënim me luftë me njëra tjetrën. Kështu që unë e kam parë çështjen shqiptare gjithmonë nga këndvështrimi ndërkombëtar. Dhe pavarësinë e fituan vet apo na e dhan? Pavarësia e Shqipërisë në fakt është bërë në tryezat e diplomacisë evropiane, ashtu dhe përcaktimi i territorit të Shqipërisë. A meritonim ne këtë? Më fal. A meriton? Jo. Ismail Qemali është një nga figurat më të ndritura të diplomacisë të Perandorisë Osmane dhe shqiptare dhe mbetet dhe do të jetë një nga politikanët më të mirë. Nuk e diskutoj fare këtë si ky është vlerësimi im, por ne nuk duhet të vlerësojmë se themi që do vlerësojmë faktorin vendas për të hequr dhe eliminuar faktorin ndërkombëtar, kur ti logjikisht sot një reformë drejtësia, por një problem që ke këtu brenda të vinë përsëri ta bëjnë ndërkombëtarët. Jo, ta bëjnë ndërkombëtarët. Ashtu ka qenë që para 100 vjetësh, ashtu është dhe sot. Realisht jemi objektiv. Çështja shqiptare para 100 vjetësh ishte preokupacioni numër 1 i fuqive të mëdha dhe sidomos i Austrisë asaj kohe, dhe ka qenë fati i Shqipërisë që Austria ishte interesuar me kultus protektoratin që kishte ndaj pjesës katolike të Shqipërisë dhe më vonë kaloi ato dhe ndaj muslimanëve, edhe ndaj gjithë shqiptarëve, edhe me praktikimin e unideizmit është një nga ato që feja e shqiptarit që u hoq më pas si parullësh Shqiptaria, sepse ajo ishte përtejë asaj që të bashkonte kombi shqiptar të treja feve, pra ka qenë një program politik i ministrisë jashtme, dhe u mendoj se nëse ne do të ngrejmë një nacionalizëm apo një shtet modern shqiptar, ne duhet të hyjmë në arkivin e Austrisë, të marrim programet politike të aksionit për Shqipërinë të para
30 vjetë të pavarësisë së Shqipërisë, që është bërë një aksion 30 vjeçar për pavarësinë e Shqipërisë, që ne themi e kemi bërë ne, po e ka bërë diplomacia, një fuqi e kaq të madhe siç ka qenë perandoria ja, austro-ungareze. Austrisë. Austria ka pas interesat e veta. Ja, kemi shpërblyer këtë të mirë Austrisë ne. Ne nuk e kemi ditur deri diku, se sa çajnë se ku ka qenë. Po, a ja kemi kthyer, a jemi treguar minjos? Besoj se ka filluar. Pjesa tani domethënë ka filluar që të jetë minjos, edhe ato vazhdojnë të jenë edhe problemet që ka pas Shqipëria. Me emrat e 2-3 rrugëve. Jo, nuk është se jemi treguar dhe aq minjos, jemi treguar më shumë ndaj Amerikës për çështjen Wilson, që edhe pikërisht ai ka një si thua merit, nuk do ekzistonin fare. Por edhe në çështën e Austrisë nuk do kishim ekzistuar fare, sepse po ta dish si ka qenë situata e çështjes kombëtare të asaj kohe, është e tillë që me një të rënd lapsit ti mund zhdukesh nga jo vetëm nga arta, por mund zhdukesh si kom, sepse programet politike të fqive ka qenë, na hipni ne të bëjmë fufi shkumbinin dhe shqiptarët i rregullojmë ne brenda javës. A nuk i rregulloi Serbia shqiptarët brenda javës në pjesën e Kosovës veriore? A bë shqiptarët ato që Greqia çamut brenda javës nga çamria që i të bëj? Edhe fundi për t'ia dhënë A bë shqiptarët ato që duhet bëni për pavarësinë? Sigurisht që faktori shqiptar, politika shqiptare, intelektualët shqiptar bën, por sa pasha, mund të bënin, po sigurisht që dhe në midis atyre ka pas, jo do dimi gjë. Si që janë sot politikanë shqiptar të ndarë njëri me një shtet dhe tjetëri me një shtet, ose njëri, ashtu kanë qenë historikisht. Po nuk gjikohet sot tani një soi. Jo, me para 100 vjetësh, ke të ndarë me mendjen e tanishme, ke grupime të ndara me Italinë, po më fal, ato që janë studiuës të periudhës i din. Ke grupime politike të ndara të mbështetura nga Italia. Me mendjen e sot nuk mund të gjikosh atë para 100 politike të mbështetura nga te Austria, ke grupime politike të mbështetura nga vendet fqinje. Këtë nuk diskutohet kjo, që gjithmonë politikanët në Shqipëri kanë punuar me mbështetje ndërkombëtare. Okay. Por a bën shqiptarët po ndaj sa mundur? A e kishin dorë shqiptarët? Jo. Zoti Ila, në vazhdim kësaj linje. Jo, të lutem do të them diçka që e kisha dëshirë të thosha. Nga fotografitë më të bukura që un kam parë të Shkodrës, që është një thesar dhe në i jashtëzakonshëm, madje them jo vetëm vlerë për Shqipërinë, po është për Evropën them. Fotografia më e bukur nuk janë ato që ne tashmë i dim pak a shumë dhe i kemi mësuar përmendesh, po është ajo me 6 flamur, 100 vjet më përpara, 6 flamur konsulit ose diplomatët e huaj në Shkodër, në të njëjtin vend. Domethënë, çe ishte ky moment për Shkodrën që vendosi në një farë mënyrë edhe për fatin e Shqipërisë? E ke fjalën për mas rrëthimit Shkodrës? Po. Okej. Okay. Turba Valazezë, është koha e lufës botanike. Është koha e sundit kombëtar, është Cecil Brunei, është një që ishte e është një foto që ura kanë për shumë për zëmër. Ndeshta vetëm një minutë me këthy, një minutë, në vitin 1696 është rrëthimi i Vjenës. Janë trupat turke që kanë marrë përsipër për të marrë Vjenën. Atëherë, rrëthimi dështën, edhe kjo quhet disfata tkurrja, është një term quhet tkurrja e perandorisë turke. Atëherë, Austria në këtë moment merr përsipër mbrojtjen e popullsive të Ballkanit. Edhe quhet një term që është kultur protektorat. Aja garanton formimin e klerit, ndërtimin e kishave, mirëmbajtjen e tyne, domethënë është një lloj protektorit. Dhe kjo ka filluar këto vite, pra 1700 si shitar. 1696 mas kësaj, pra që ka. Dhe kjo është e arsyeja sepse Austria është një mbrojtse e madhe, është një nanë e madhe. Konsiderohet pavarësia si dhurata e fundit që Austria i bani komit shqiptar. Është dhurata e fundit para se ja të shute, para se biten fatkeqësi. Shqiptarët bën ndonjë gjë zot Ila? Një minutë vetëm deshte me dal edhe një minutë para që thatë ju për Wilson. Presidenti Wilson veproi me iniciativën e Monsignor Bumçit. Ishte Luigi Bumçi, i cili ishte pjesë e delegatës në vitin 1919 konferencën e Versailles. Ai mori vesh se, domethënë, po vendosin ndap shkunte pa Benedikti 15, i cili i kërkuan ndërhymjen për arsye se Greqisë po jepi Korça, Gjirokastra, Delvios. Atëherë në hyrje. Edhe i tha që i tha paps, i shkoj Monsignor Bumçi ishte prelati, ishte i peshk i më i rëndësishëm në atë kohë që kishin marrë me veti. Ishte ndërgati Luigi Guracuqi, që ishte sekretar, ishte Dimitër Berati ishte Gjergj Fishta. Me difrashëri ka qenë në nëzitë si kërësuar. Okay, atëherë, a i shkoj në Romë edhe i kërkoj, i dhe një më më rëndum, i tha pështoj e Korçën, Gjirokastën edhe Vlorën se pa marrin grek. Qëfar ishin këta shqiptarë që do një Shqipërinë dhe bëm për Shqipërinë kur nuk egziston dhe fara Shqipëria? Shqipëria, egzistoshin të rojët shqiptare me popullësi.
Ismail Qemali ka kërku 57.000 km katror, i ka kërku Komisioni Ndërkombëtar Kontrolli. Kjo ndrojët, 57. Jo, i kërkoj 57.000 km katror territori shqiptare. Po, këto janë realisht. Këta janë realisht, ata i lanë vetëm 28, si lanë më tepër, por a i kërkoj 57. Ashtë një kërkesë precize. Rëth 57.000 nuk i di sa tira. Dhe më thonë, e argumentuar edhe me numrat e popullësisë, edhe me përbërje, dhe më thonë, në Shqipërinë veriore dhe në Shqipërinë jugore. A bërë shqiptarët atë që duhet bënë? Janarit i vitit 1913, praktikisht aneksi shtesë i dërguar në konferencën e ambasadorëve. Ambasadorëve në... Janarës në shkurt. Kisha dhe një pyetje tjetër. Çfarë dëmi i ka bërë historiografia komuniste periudës pavarësis, në pas do kalojmë për luftën, se ajo është një interesant, aty ka spektakl. Unë më thëmë të mi element, se pyetje më ndje shumë e madhe. Unë kështë dashme thënë, sa janë të pushkatum nga ta që kanë firmozë dokumentin e profesorit di shumë mirë, sa mund t'jenë, për aty në që ishin, edhe pse atë mund t'ishin formal, po thë një farmë nëryret, ishin profesus formal, por ata kanë shku aty për të garantu me personin e tyne që njëna pjesëtar të në vendeve, pjesëtar të në zonëve, për të firmose pavarësin. Sa ka përshkatu e në Enver Hoxha si traktar të komit, si armish komit, sa? Sa i është hek emni, sa ishte një herëzi me përmendjen të tyne, Lef Nosi ishte një për i tyne. Që të t'i thush? Kemi të atë frashe, se dinim që ishte djeli Abdyli, të Abdyli ishte hero. Ishte të atë frashe, hero. Ishte kriminel. Ishte kriminel, i birë Abdyli frashe, dhe del kriminel. Ajo kriminel, në lise e kriminel është fantastike, se kriminel luftë, dhe mësi që fare këtu në luftë, është fantastike fare pase. Po, në fakt ju keni bërë një studim shumë interesant për nëzënsit e shkollave në luftët e dytë bëtërore. Dhe këtu po e nisim dhe pjesën tjetër. A mund të thoni, nuk e dje nëse keni librin me vete, që ishte kjo idealizm i, ma e për mua ta tjerë të ekrani, që ishte kjo idealizm të këta nëzënës? Mund të flasim sepse idealizmi në fakt është një fjallë shumë e madhe. Me gjithë ato unë përpoqe që ta personalizoja për të gjithë ata të rinjë. Përse ishin idealista? Për mendimin tim, unë mendoj sepse ata ishin një diçka shumë e re për vendin që po kalonte, pra ishte fillim lufte. Mund të themi se këta të rinjë ishin dallëndyshët e para që morën për sipër një luftë, e cila për fat keq ishte në base një luftë, në atë kohë kishte tashmë kishte pushtuar të gjithë Evropën, dhe për Shqipërinë ishte një diçka shumë e re. Me njëherë në basë marimit të luftës së parë botërore, e cila Shqipëria doli totalisht e shkatëruar, nuk isha akoma edhe shtetë, sepse dim që shteti u krijuar në 1920 në Kongresin e Lushnjës. Pra, ende në basë luftës së parë botërore, ja se ku fillon luftë e dytë botërore. Thonë që luftë e dytë botërore filloj në një prill, në një shtator të 1939 me pushtimin e Italisë, por unë them që ta mandë të mamë, luftë e dytë botërore ka filluar me pushtimin e Shqipërisë. Pse kjo datë nuk me vërtet, nuk ka bërë mua shumë përshtypje kjo? Edhe mua më ka bërë shumë përshtypje. Si ka nësi që? Mund të heqim të mamë pushtimin e Sudetëve dhe anë shlusin në 38. A kemi një numër të sakt të atyre zëzve shqiptarë që lanë studimet dhe erdhen në Shqipëri? Të studentët shqiptarë. Po që mua më kujtojnë ato luftën në Kosovë që erdhen nga tëra trojët, erdhen për një muar. Shiko dhe kjo ishe vërtet një ideal shumë e madhë për mendimin tim, sepse të lije studime, të lije studime, nuk mund të thua është një numër të përafër, sepse disa ngelën, madhe unë kam pare dhe dokumenta, kam pare dhe fotografi madhe që kanë qënë student në Vjenë, kanë qënë në Lozanë të Zvicërës. Pra, ata që studionin në Firenze, Bologna, Torino, pra të gjitha student, pjesa me madhe në Itali, por dhe një pjesë i minorancë që kanë qënë në Francë, kanë në studimet dhe kanë ardhur. Ishim e të vërtet idealistat, apo shkojmë të dëvërë kundur fashizmit? Po të shikosh, sot kam parë, falenderoj, familjen Tutulani, që më ka dhe një arkiv shumë të pasur, me fotot, por dhe me një dokumentar. Kam parë shkrimet e Kristajsh Tutulanit, kishe një pragmatizm të papar, ka një pragmatizm të papar në shkrimet që a i ka bërë. Qoftë në poezit, po qoftë edhe në shkrimet e tjerë. Djafishin të?
Jo, nuk mund të quaj edhe djathtë. Jo, besoj që jo kur futur nuk jo. Jo. Besoj edhe rinia e familjeve të djathta ka qenë antifashiste. Po patjetër. Nuk mund të quaj. Jo, do të kërkoj se do kemi ndërprerje, po mbaro edhe 30 sekonda. Jo, vetëm kaq det ashtu, desha të thosha për studentët që kanë qenë në Itali. Po? Jo, kaq. Okej, publicitet, kthehemi në pjesën tjetër të emisionit. Por në fakt, Sefi Protopapa ishte nga ata që nuk meritonte epitete negative. Mbas vitit 1944, ai shkoi deri në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe mbas vitit 1910 u kthye në Shqipëri, një personazh krejt tjetër nga ai filmi. Ai vdiq pak muaj më parë, por personazhi i tij si në film Sali Protopapa, por dhe real Sefi Protopapa ndryshojnë krejtësisht nga njëri tjetri. Ja rrëfimet e tij. Thoj kafenen, e fute menda me këta dy trimat që kisha personal, të zoni ata bërbet, unë u paralizoha në fakt, në atë moment se s'kisha eksperiencë fare me këto gjera, s'kisha përdoru kur komurë në atë moment. Ma shka petullimi të Italisë nuk kam, luftë nacionale qërimtare, me Gjermanët është luftuaj që pak sa, Gjermanët ishim një ke e sipër. A duhet të ndihemi krenarë ne shqiptarët, çfarë kemi bërë ne shqiptarët gjatë luftës së dytë botërore dhe pse? Oh, I think it's certainly important to feel proud. Mendoj se është e rëndësishme që të ndiheni krenar pasi populli shqiptar ka kaluar shumë vuajtje dhe shumë sakrifica dhe ka dhënë një kontribut të madh gjatë kësaj periudhe. Duhet të ndihemi krenarë sepse Shqipëria në 39 u pushtu nga Italia fashiste e më pas nga Gjermania naziste. Kështu që u vënë, jo vetëm që u likuidua pavarësia, por me politikat që ndoqën pushtuesit u vënë diskutime dhe ekzistenca jonë si popull si kom. Kështu që në këtë rreth lufta nacionale shqiptare dhe përfundimet e saj janë me rëndësi shumë të madhe. Kanë qenë padyshim shpëtimtare për vendin. Ka familje që kanë patur dy dije me partizanët dhe dy me ballin. Do me thënë, ishte një popullsi e huaj, do thosha më të zotë se shqiptarët. Por këta ishin të një generacioni, të një gjatë. Për mua, akti i largimit të mbretit Zog është i vetmi akt juridik që populli shqiptar dhe shteti shqiptar në 7 prill ka pasur për t'i deklaruar të gjithë publiku ndërkombëtar sa është i pushtuar. A ju përpoq të reagonte në atë mënyrë që mundi? Mblodhi shefat e shtabit, ushtrin, ministrin e brëndshme, ministrin e brëndshme, dhe ju kërkoj që të krijoni një plan masash për të reaguar, të krijoni të bëni një plan masash për rezistencën, dhe ju kërkoj që të ruaj qetësia absolute dhe rendi në mënyrë perfekte në të tëra qarqet e vendit. Dhe pse e bëri këtë? Sepse një nga planet e Italisë ishte që të nxiste një kurengritje të brendshme në Shqipëri. Gjithë lëvizja e luftës së dytë pe admironte Mehmet Sheun, base më shumë se Enverin, sepse Mehmet Sheu ishte një udhëheqës i prerë, organizonte shumë mirë. Po? Shumë mirë. Po në anë tjetër ishte mjaft mizor, e ka vrarë njerëz me duart e vetë. Faleminderit, kemi në studio, të pëlqeu shumë ideja e rinisë shkollore. Ata e bën luftën, ata se luftën nuk e bëjnë pleqt, luftën e bëjnë adoleshentët, rinia. Sigurisht që më pëlqeu dhe është një nga ato çështje që ne për fat keq nuk i përmendim edhe shumë rolin që ka luajtur rinia shkollore e studentore në ndërkohë regjia, të lutem, t'jepni disa fotografi nga rinia shkollore në luftë. Në rezistencën e hershme. Dhe të organizojë rezistencë në Shqipëri në fillim të pushtimit italian nuk ishte një gjë dhe kaq e lehtë. Pse nuk e them? Pse e them këtë? Sepse e para italianët erdhën në Shqipëri me propagandën e madhe që do çlironin shqiptarët nga regjimi satrapit Zog. Dhe është pak të thuash, por në Shqipëri kishte njerëz që nuk e donin fare Zogun në 39-ën. Kështu që kishte njerëz që mund ta mbështesnin Italinë kundër Zogut.
E dyta, bëri një politik shumë të mençur për t'i afruar shqiptarët. Do më lesh, po ta, se the që kishe dhe njërës kundër, është një lojt tani të themi që ka plët shqiptar kundër Ramës. Po sigurisht që ka plët shqiptar kundër Ramës. Është normale, pra, është normale. Po them. Kjo është një gjë mëse dukshme, mund të themi se... Nuk po them gjëra të çuditshme, gjëra normale, po them. Shumica pjesa, më faq që po ndërhy. Sonila pjesa më e madhe e popullsisë ka qenë kundra Zogut në ato kohë. Jo pjesa më e madhe. Jo, nuk do ta thoja pjesa më e madhe, por kjo është dimë se kjo është ekstrem pse. Po e dyta politika italiane ishte shumë e kujdesshme dhe shumë e zgjuar për t'i afruar shqiptarët. Çfarë bëri? E para bëri një amnisti që nxori nga burgu të gjithë të burgosurit politik, duke përfshirë edhe komunistët të Shkodrës që ishin bëri amnisti. Bëri amnisti për të mos i arrestuar më. E parë, një nga... Spishe shansë t'i kapte me... Lejoj të riktheheshin të gjithë emigrantët politikë të kohës së Zogut, gjithë çfarë ishte emigracioni politikë të kohës së Zogut, edhe ata që kishin mbështetur pushtimin italian, dhe ata që nuk e kishin mbështetur pushtimin italian, u rikthyen në Shqipëri. Shpalli idenë e nacionalizmit shqiptar dhe nxitjen e nacionalizmit shqiptar që nuk ishte edhe e pakët dhe idenë që Shqipëria do të mund të arrinte ëndrrën e saj kombëtare vetëm nën pushtimin italian. Në këtë situatë, kur forca politike nuk ishte në Shqipëri, kur komunistët, të paktën në qofse do t'i referohemi ato që thotë Koçotashko ke dosjet e tij personale, u futën në pranuan të merrnin poste në qeverinë për ta luftuar nga brenda pushtimin italian. Kur edhe këta emigrant politik të kohës së Zogut që u kthyen në Shqipëri sërish pranuan poste qeveritare nën pushtimin italian, të vetmit që ngelën që të mund të rezistonin ishin rinia shkollore, që e bën këtë gjë dhe duhet ta riktheksoj disa herë, e bën në emër të atë dashurisë dhe në emër të antifashizmit. Ishin komunistët? Dhe jo në emër të komunistëve. Jo në emër të komunistëve. Okej, në emër antifashizmit. Ishin adetar dhe antifashizmit. Çfarë ishin që më thonë? Dhe sigurisht midis tyre kishte edhe komunist, po jo i gjithë rinia shkollore ishte komunistë. Ka qenë organizuar në rinin studentore antifashiste shqiptare. Baba im ka qenë një prej studentëve që është kthyer nga Firenze, por është kthyer për shkak të luftës më së shumtit dhe kanë qenë të organizuar. Më tepër ka qenë një lvizje, domethënë kjo nuk e përshton që një pjesë dhe janë bashkuar në rradhë të partizanëve. Por pjesa më e madhe atyre ka qenë një lvizje e përgjithshme, një ndjenjë përgjithshme revolte ndaj pushtuesit, i cili prishi Shqipërinë tradicionale të viteve 20-30. Dhe ndërpreu zhvillimin normal institucional të Shqipërisë, dhe ka qenë pikërisht rinia studentore, pa dallim. Ka një arsye edhe nga familje tradicionale, edhe nga ato familje që mbrapa u përsekutuan nga regjimi komunist. Ka një arsye tjetër përveç asaj. Rinia ka pas një antipati të madhe ndaj italianëve. Dhe këtë unë e kam të përjetuar. E kam të përjetuar. Italianëve pushtues. Që t'jemi të qartë. A mund të... Dhe kjo është paka shumë gjendja dhe ndjesia që ka qenë në të gjithë sistemin shkollor shqiptar. Si u bën komunist këtë? Më fal. Jo, nuk ka bërë kohë. Komunist ka qenë një grup kredi ngusht. Kredi ngusht. Ka qenë disa komunist. Nuk ka lidhje. Ne ngecim të kontekstualizimi. E para duhet kuptojmë që rinia e luftës së dytë botërore është ajo grup moshë e cila ishte e vetmja që u brumos brenda konceptin nacionalizmit shqiptar në kuptimin e mirë fjalës. Pra, lindi, zhvilloi jetën në shkollë dhe gjithë jetën e vetë kulturore nga lindja në brumosje, brenda kornizave të një shteti kombëtar shqiptar që normalisht e jepte dhe identifikonte lëvizjen kombëtare si primare. Nuk e është ky brezi Ismail Qemali. Brezi Ismail Qemali është rritur brenda koncepteve të perandorisë së Ismailit. Ismail Qemali. Brezi Qemal Stafos dhe i gjithë të tjerëve. Këtë ishin drejt ishte brenda kësaj ideje. Nëse ne futemi në gazetat e kohës dhe lexojmë gazetat e kohës,
e shohim këtë që ishte vitale, ishte shumë produkti shkollës. Ka qenë produkti shkollës, shkollës nacionale, formuar. Ka qenë edhe mësuesi të popullit shkollës. Po ata jashtë të gjimnazit që marrstan. Po ata jashtë kanë kaluar jashtë. Ka shkuar jashtë, këtë e thash. Gjimnazi Tirana. Pasi do të kishe nisur sa ishte fundi. Nuk është aspak ka liceu. Serinia do të ishte pra ndryshe nga brezat e tjerë, sepse Serinia ishte adetare, sepse ishte brumosur. Brumosur. E dyta, që dua të them që ta fusim brenda kontekstit, ta kontekstualizojmë. Ne futemi dhe gjithmonë kur kthejmë kokën nga lufta e dybotërore, themi ishin komunistë apo ballistë, ishin asgjë. Komunizmi ishte një lëvizje e cila deri në konsolidimin e vet që vjen shumë vonë, ishte një rrymë filozofike, ideologjike e grupuar në grupime aq të vogla sa mund të themi inexistente. Pra, dhe rreziku që ne shohim në dokumentet arkivore të periudhës së Zogut nga rreziku komunist, është i përqendruar në grupime shumë të vogla brenda shtetit shqiptar, shumë të vogla se sa shtetet e tjera të rajonit. Edhe në dokumentacionet arkivore që keni në arkivin tuaj këtu, dhe më thonë nga fundit 22-shit, fillimit 23-shit, ato fillon e dalin në raportet e... Italia fashiste dhe që pa dyshim u pushtua dhe kjo vjen prej akteve juridike të para pushtimit që nga 5 prilli që parlamenti vendosë që sovraniteti kalon mbreti dhe mbreti ikën, pra sovrani ikën, pra nuk kishte më parlament që mund të bashkon të Shqiprin me Italin. Pra ndaj e bën fjasko atë parlamentin italianët të bashkimit, sepse nuk e kishte legitimitetin për të bashkuar, se parlamenti e kishte dhënë këtë mbreti sovranitetin. Në atë moment që ne flasim, nuk ka debat lufta e dytë botërore mes komunistëve, ballistëve, legalistëve e kështu me radhë. Ka padyshim zogist dhe kundër zogist, që është momenti i çastit, po nuk mund të themi kursesi se Rinia ishte komunista apo ishte balliste. Rinia në këtë periudhë ishte rinia e brumosur brenda ides nacionale shqiptare që filloi demonstratat e para. Demonstratat e para ka nisur nga Rinia. Po, ka nisur nga Rinia dhe ajo që është në datë 1 prill të 39-s. Madje Gjeraldina kishte lindur akoma, sepse unë i bazojmë dhe kujtimeve të Timeti, i cili atëre ka qenë në shkollën mbretërore, këtu për... dhe ishe vetëm 13 vjeç, dhe ka shkuar të gjitha kujtimet dhe në ato në ato... Në shkollën mbretërore? Në shkollën mbretërore, këtu në Tiranë, te kazerma e Alibeut. Në shkollën ushtarake? Ushtarake mbretërore, po, ushtarake, dhe kujtonte që në datë 5 prill ka lindur Leka Zogu dhe ne na than, na ngritën që në mëngjes që do parakalonim para mbretit dhe Gjeraldinës, pra dhe mbretëreshës. Ne parakaluam para tyre dhe përsëri jemi kthyer. Në datë 7 prill kemi dëgjuar avionët që kalonin sipër nesh dhe shikojmë dalim të çoroditur se ishte fëmijë akoma 13 vjeç. Me këto që më tregon babait un po vë veten dyshim që kam bërë gabim, që kam martyrë, të kisha më mirë babain tënd dhe të kem më mirë ai. Faleminderit, çfarë ndihesh tani. Dhe thotë që kemi vajtur në shesh dhe shikonim turma shumë të shpëndara. Për sa i përket ashi atë që thot edhe Arditi për literaturën, dua ta filloj pak nga literatura. Literatura komuniste ka qenë që në vitet 35-36. Madje edhe vetë që Mustafa, kur ka qenë zënës, ka përkthyer manifestin e Partisë Komuniste, ka qenë vetëm 16 vjeç. Kur ka qenë në Shkodër, le të kthehemi prapë te Shkodra. Në Shkodër komunizmi, a ba ba ba, e keni këtë njollë, e keni këtë njollë, na erë në Elbasani, ata ta e kam fajnë, po juve aty s'kishë Shkodranë fare? Mi më thyti më kush, përveç tukja, kjo u se nuk ishte Shkodranë, tukja ishte nga Gjakova, ishte nga Gjakova, i tukja kova, jo, në përmojnë për masa. Për të njërë pak pjesën së shëndosh të debatit, nuk po flisja që nuk ekzistonte. Po flisja që ishte një përmasë shumë problem. Jo, nisa unë thash duhet ta nisë nga literatura. Kur filloi të bëjë problem praktikisht, a? Kur bë problem? Literatura filloi të bëjë problem me një ka qenë në masivizimi i komunizmit. Kjo filloi më një herë mbas themelimit të Partisë Komuniste. Unë mendoj që pa.
Kanë qenë grupe të vogla që studion literaturë marksiste, madje po, më një pasdite. Një minutë, mos më ndërprej. Pse e keni kaq më? Jo, se i himi i tjetrit e i presim më. Po, ne ke fjalë bazë të komunizmit të Shkodrës, pra ka të ndërpresim. Okej. Okej, mos më ndërprej por. Tash edhe në Korçë kishte komunist, po thua nuk më vjen keq. Kjo është historia. Po, atë çdo dhe nuk pretendoj. Okej. Atëherë, të gjithë ato që ishin antizugistat ishin të peshkuar nga komunistët. Pra, komunizmi shqiptar i ka bazat e antizogistat. Kërësisht ju, një, e dyta. Janë kënë dy konsuj sërbë. Konsuj sërbi Korç edhe konsuj sërbi Vlorës. Edhe kjo Gjener Saravec ka kanë kujtimet e tije, që thot i gja. E kanë studiu situatën. Edhe kanë thënë, ku mund të kenë sukses të amjadhim komunizmin? Ku? Në veri apo një jug? Doli që veri jug ishte ma pak qytete, ma pak intelektual, ma pak jetë industriale. Jugu ishte ma i malë si qytete, ki ishte ma shumë... Ishte zbulim, ha? Unë pa thamë që a kanë mendu se... Një papë. Shife, të lutem, unë të kërkova, mas më... Okej, okej, po tani... Unë pa thamë që a thonë, Gjelar Sarvezka në debatet që kanë ba konsujtë sërbë ku, ku mu shpërda. Edhe kanë dojë që nëse ne dhe ta mjallë që më veri, mund të bate jugu kundështar edhe nuk i sukses. Por po e mjallë në jug, nuk mundet kur veri ju për me shpërngullë nga jugu. Kështë që e kanë projektu që komunizmi të mjallë të jug. E thot Gjelar Staravecka, këtë e kam lexu. Edhe minut tjetër, lutem. Enver Hoxha është piketu nga Stojan Simic, që ishte konsulli në Korçë. Ai kishte njohë gjithë edhe i ka rekomendu Titus Ketemin, ishte miku i ngushtit Titus. Edhe ka thënë, kjo që është person që ty të banë për lëvizjen, është Enver Hoxha. Kështu që këto teoritë ato apo nduhet shumë sikur ke hapur. Ke këtë libër e ka shkruar një këtë temë, e ka shkruar Beqir Ajazi, shqipoje dy krenare, drapa me çakan. Një këtë pikërisht e thot ai, po ta citoj. Do të bëjmë dakord nëse do bëjmë historinë e Shqipërisë 39-45. Jo, tani kam apo do bëjmë historinë e komunizmit. Tani kam thënë Shqipëria, Shqipëria, tani kam thënë Shqipëria, Shqipëria ka pas një jetë. Ndërsa ato që ishin profesor kërkoni i gjysë sekondit. Ato që i gjysë një minutë Një vetë një minutë. E do hanë, atë që ishi grupi i Korç, grupi i Shkodrës, nuk ishin asë ku Shkodran. E dhe këte o ishë të një? Po, këte. Po, këte. Po, këte. Po, këte. Po, këte. Po, këte. Ishte, nga, më do hanë, ishte i atë qyëtar, ishte i ardhë. Ishte shatar. Ishte në marja. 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 Thujti mu i emën, kush është? Ma thuj një. Po, ata pa që kisha ty. Kush pra, Vasil Shanto Macedonas. Vasil Shanto? Ashtë Macedonas. Siko, a ju ka shkodran. Vasil Shanto, që ma e të që ma e të që të mostë. Se ka luat, po. A i po dënë me adan i gjanë që i me një nuanë që nuk e takoj. Shkodër nuk ka se pa majmë për arsuj se ka Zef Simoni, ka i liber shumë burë, ka një peshkëm që thote. Kleri pastrote gjdo material që kishte një linjë komuniste pastrote. Që që nuk urrit asë kërkush me ditë komunistë. Ajo, në flasim tani për një OJF që sot është në Shqipëri dhe është inexistente, apo shumë e dëgjojmë 2-3 herë në muaj, dhe pas 50 viteve në flasim vetëm për atë. Jo, në 39-ën nuk ekzistonte, ishte ekzistonte, po ishte shumë e kufizuar si rrym. Dhe ne gjithë debatin të harxojmë gjithë frymën dhe energjinë. Në listat e policisë në vitin 39 është pak Okej. Në listat e policisë që gjenden ke arkivi juaj Ardit? Arkivi ku Arditi është shtetëtor. Janë në të njëjtën listë është edhe Safet Butka që është bëhet gati për të internuar. Janë edhe emrat e atyre që më vonë u bën komunistë. Është edhe Ismail Petrela që më vonë u bë ballist, është edhe Qemal Stafa, e Mistomame, e disa të tjerë. Kështu që ishin bashk në të njëjtën front. Dhe lëvizja e hershme, rezistenca e hershme, ishte rezistenca e të gjithë shqiptarve dhe unë e mbyll me kaq, dhe jo vetëm e komunistëve apo jo komunistëve apo e diferenca ka filluar në shtator tetor 43-shit. Në shtator pas kapitullimit të Italisë. Okej, është ndarja graduale midis dy grupimeve. Tani do ta orientojmë bisedën pikërisht ajo që quhet rezistencë në zhargonin po themi të historisë moderne dhe jo në atë si që e lufta nacional qëllimtare e tje tjerë. Me ju e kam profesor Gurakuqi. Pse me modë shi? Sepse ju keni tezat më të forta dhe që janë kundështuese nga një pjesë tjetër e historianëve. Po pëse ju, para se me lezu mu, më keni lezu me siguri Bernd Fischerin, që po thuj se nuk ka asë gjë të ndryshme, asë gjë të ndryshme. Ju thjesht, më shtjesin vetëm tezat e Fischerin? Jo, për arsye të kërkimeve paralele, në fakt të mjetë mas profesorit,
por që kam punu dhe me burimet të tjera, që ai nuk ka punuar, praktikisht. Normal, ishtë në Amerikë. Kam arritur gati në të njëjtat përfundime. Njëjtat përfundime, nuk ka në ndryshim esencial. Problemi është, besoj që nuk kemi ndryshime të rëndësishme as me Sonilën, as me profesoresh Ana Relaj. Atëre, po jo bëj pyetjen, a duhet jemi krenar ne për atë që bëm shqiptarët në luftën e dytë botërore? Cila është krenaria që keni ju për shkak? Pyetja ime, çfarë cila është krenaria? Pyetja ime jeni ju tributin e Miladinit dhe të Dushanit. Cila është krenaria që ju ndjeni? Fal profesor, unë bëroj pyetje, lutem më përgjigjni. A duhet të jemi krenar ne si popull shqiptar për atë që është bën, që kemi bërë luftën e dytë botërore? Shikoj, ne jemi një popull fatkeq. Shumë fatkeq, sepse periudha e luftës së dytë botërore dëmtoi linjen evolutive të zhvillimit institucional parë në të gjithë kompleksin e vetë Shqipërisë. Domethënë pushtimi fashist italian, një. Pushtimi gjerman, edhe sidomos vendosja e regjimit të terrorit në Shqipëri me 29 nënor të vitit 1944. Kjo është periudhë tjetër, profesor. Jo, jo, më dëgjoj me vëmendje, më dëgjoj me vëmendje, se më pyete, do t'ja përgjigje. Pra, është një ndërprerje e rëndë në zhvillimin tonë. Do më thënë, është ndërprerë Shqipëria tradicionale, edhe në qose venëre, pas kësaj date, të gjithë ato që e ndërtuan Shqipërin, etërit e kompit, ato që ndërtuan institucionet politike, institucionet juridike, institucionet arsimore, ndërtuan Akademinë e Parë të Shkencave në Shqipëri, Komisinë Letrare, besoj që e dini. Ndërtuan Ministrinë Arsimit, ndërtuan sistemin arsimor, kryen reformat arsimit, ato që ndërtuan Institutin e Studimeve Shqiptare. Nuk ekzistojnë. Të gjithë këto njerëz, pra etërit e kombit, u eliminuan. Pra, institucionalisht, edhe nga pikpamja burimeve njerëzore, nga pikpamja e burimeve njerëzore që të ekonomisë kapitaliste shqiptare, asaj çfarë ishte ekonomik, elites, klasës mesme, edhe antifashistëve. Të gjithë këto u eliminuan nga një grup aventurierësh terrorist, të cilët në vend që të jepnin Shqipërisë atë Shqipëri ideale cilën i premtuan në konferencën e pesës, mrapa në një farë mënyre edhe në konferencët e tjera, i dhanë një regjim diktatorial që vendosi një regjim terrorit, shkatroi strukturët ekonomike. Kjo është mbas luftës. Po kjo është fillon me 29 nënor. Po jo, po madje fillon me 17 nënor këtu në Tiranë, në këtë qytet ku jemi ne këtu. Jo, me vrasin intelektualëve. Drejt profesor, që është ndërprerje kjo, po. Kështu që ne atë që bëri populli shqiptar gjatë luftës. Shqipëria meti peng i varësiet të këtij grupi terroristë, por ky është i fundit, sepse goditja parë, që të jemi korrekt, i ka ardhur nga pushtimi fashist i Shqipërisë. Që të jemi krejt korrekt, do të mos kemi askundër thënie dhe mos jepni dot përgjigje. A do të jemi krenar ne për atë që bëri populli shqiptar gjatë luftës së dytë botërore? Shikoj, populli shqiptar ka qenë një popull fatkeq. S'kam ngjerë përgjigjen. Fisheri tha po, thotë do të jeni krenar. Më dëgjoj me vëmendje. Domethënë që të mos më ndërprer dhe ma marrin pastaj gjysmën e fjalës, ma përdorin për një goditje tjetër. Mos e ke këtë problem, nuk të. Jo, nuk e kam fjalën për ju. E kam fjalën për ato që dëgjojnë. Ne do të jemi krenar që arritëm që të mbijetojmë. Por ne nuk duhet jemi krenar për shkatrimin e Shqipërisë së vjetër tradicionale. Ne nuk duhet jemi krenar për goditjen e gjithë elitës. Po, nuk duhet jemi popull, profesor, apo jo, nuk është faji. Absolutisht, unë thash ne jemi në një ne jemi në një ajo ka filluar. Ajo ka filluar që në këtë periudhë. Lidhi kishte fjala vjen krenar. Lidhi kishte në ju në fakt e bëni pyetjen gabim, ë? E bëni pyetjen gabim dhe na fut në një trap. Gjigje ka gabim. Që zoti Roland, thotë një filozof italian, kush ka bërë sakt pyetjen ka marrë gjysmën e përgjigjes.
profesori i kontrë. Ju tani po më... Jo, s'porzo, që ka nërijet, për që ka nërijet? Ne duhet të ndajnë popullin e të të lutem, zëdhe, pse Lvizja e së shqimtare më ndohë Miladini Dushani, aty ne duhet të bëhe kërë monument, pëse s'ja bëjnë? Kjo popull nuk luftoj fare? Si luftoj fare? Ku është që organizojë Partinë Komuniste? Po vrapë, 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 të lutem, ne folim pak më përpara për rinin antifashiste, folim. Edhe pa tjetër që duhet jemi krenarë. Pikërisht. Po ashtu, po aqë turp, do duhet kënë ato që përdorën këtë energji bravo. Të rinisë antifashiste. Këtë vlera. Të edhe të fshatarësisë vuajtur kryesisht nga Shqipëria Jugut, që u bashku në rallët e partizanëve. Po shumë dhe kanë rëpërdu me forcë. Dhe përdorën këtë energji, energji, të luftës kundër fashizmit, kundër armatave të huaja, për të realizuar disa objektiva politike bolshevike, një edhe pro ullheqjes komuniste jugoslave. Kështu që, në qose i nisim në këtë linjë, ne përpiqemi të saksojmë një pyetje të gabuar që ju praktikisht bëni. Lutem mos e them në pyetje të gabuar. Përgjigje ka të gabuar. Ne gabim dakord. Ju më kam dhe diçka dhe të kalojmë pastaj. Jeni shprehur në tezën tuaj për para sulmit të Gjermanisë naziste kundër Bashkimit Sovjetik, rezistenca në Shqipëri ka qenë sporadike dhe e drejtuar nga grupimet nacionaliste. Do të thonë, bëhet fjalë për qetat e Pezës. Po, bëhet fjalë që 1940-ën. Jo 40, ndoshta 40, 41. Në këtë periudhë. Kur Gjermania, kjo është një fakt i provuar. Është një fakt i provuar, domethënë zoti Roland. Okej, Bashkimi Sovjetik kishte bën marrëveshje Molotov-Ribbentrop kishin bën marrëveshje për ndarjen e Polonisë. Pik. Okej. Kjo është Margarita Tutulani, është kushtatuar bashkë me të vllain, ëh, domethënë ishte e ndalume që t'ju bate rezistencë për arsye se vetë Gjermania kishte hin marrëveshje me Rusinë me përshkrim sovjetik. Jo, po flasim për Margarita Tutulani. Okej, okay, po pak dërmë sa po. Pak ja mas prishjes tonë më apo ka filluar lufta. Të habisi kur mas mundimi që çim bëni. Un jam rritur, jam rritur me një pjesë të tregimeve edhe për personazhe të rëndësishme, edhe të botës antifashiste, cilat mrapa dhe janë eliminuar. Që më safën? Po? Jashtë zakonshëm. Futëni që më safën. Që ishe që më safën? Që më safën ka qenë një njeri idealist, një ndër personajet më të rëndësishme të lëvizjes komuniste, është pjesë e parës gjithash, parës e qenë, se ka qenë komunist, ka qenë një njeri antifashist. Pjesë e bodës idealiste, rinore, universitare, shqiptare. Me intelektuali klasët lartë. Jo, në bëtë fjallë për një 22 vjeqarë, nuk mund të flitët, por klasët intelektuali. Bëtë fjallë për një... Bëtë fjallë për një... Me prëntim dhe që... 16 vjeqë të përkosh manifestin e Partisë Komuniste, nuk mund të quash që e një djallë... Edhe komuniste. Do gjaj pjekur. Oke, kështu që në këtë aspekt a i meriton vlerësimin. Lëndë, të temë diçka me që jemi këtu komunistë... A, në që se... Tomikin. Ja, këtë dhe se... Atër, unë dhe të komunistët në fakt, u bo në alancë, ashtu si shu bo dhe Perëndimi. Se po të qikojmë, Perëndimi u bo në alancë me komunistët rusë për të dëbuar Gjermanut. Edhe në Shqiprin do dhe njëti fenomen. Partia komuniste u bo në alancë me Rusin, me Anglin, me ato që ishin këtu. Por, Lëvizjen Komuniste në Shqipri, në fakt, e kontrolloj në fund Jugoslavia dhe Rusia. Me tjetër metër që mata e luftën përbotërore, po më falë, nuk po më sepse realisht Gjermania u mund nga një aleancë midis komunizmit dhe kapitalizmit, kjo dihet botërisht. Kjo aleancë midis Stalinit... Urdhi ka arë në korik nga Moska për reaktivizimin, gjitha lëvizjeve komuniste. Realisht komunistët, më falë, lëvizja komuniste ka qenë e lidhë me Serbinë dhe me Rusinë, po të shikosh një interesin, një atë mëroj, sepse Onila është më specialista e se periude, po të shikosh një interesin, unë përshon interesin e asaj që po fliste profesori, kombëtar, një lëvizje organizuar nga Serbia dhe nga Rusia, siguri që do të kishte edhe përçarje brënda vëndit dhe shpesh janë fajsuar, unë nuk e di, duhet para arkivi Rusisë e tjere tjere, janë fajsuar ato për lëvizjen për përçarje midis komunistëve dhe nacionalistëve në vënd. Kjo mbetet për të parë, unë nuk mund të afem me... Fakt nge e rrënë, nuk ka në skende. E shë duke në duke, po. Që që unë jam skeptike për çdo gjë të organizuar nga Serbia. Falenderit, këthemi në studio.
Unë bisedën duhet të vazhdojmë këto momente edhe me të ftuarit, me ju në fillim, duke shfaqur në ekran disa pjesë të pikturave të realizmi socialist, po me tem të luftës. Janë më vërtet shumë interesante, ndoshta do të bëjmë përshtypje edhe ju të nderuar pjesëmarës në panel. Ky është Vasilaçi, ky është një pikturë, Vasilaçi në momentin e atentatit nga Viktor Emanueli. Këtu ka dhe gjëra për të qeshur, por akti i këtij është i jashtëzakonshëm. Do desha një koment nga ty, zoti Bido, sepse ky popull i tulatur deri në këto momente, një popull që gati e kishte pranuar pushtimin, nuk kishte ndonjë rezistencë, siç e tha me të drejtë zoti Gurakuqi, bën një akt që bëhet lajm i parë në media botërore, del një i ri në mes të turmës, se këtu e kanë edhe para makinës dhe qellon. Asnjë plumb nuk e mori mbretin imperatorin Viktor Emanueli III. Viktor Emanueli III. Dhe kjo është çudi pastaj, se çfarë bëri këtu, se kujt çelloi këtu gomave të makinës, dikon rrugë dursi ka qenë. Aty kush pllaka sot? Kush pllaka sot? Vasilaçi madje dol dhe e varën ato të shkretin, Vasilaçi 18 vjeç. Vetëm 2-3 ditë më pas kam lexuar edhe procesin e gjyqit. Ç'ishte ky akt? Pyetja ime është çfarë ishte Vasilaçi? Çfarë ishte? Shqiptar ishte. Dhe kur ndodhi? Çfarë ishte? Jo, komunist nuk ishte. Dhe kur ndodhi? Po kur ndodhi? Kur erdhi? Jo, kam fjalën si 1941. Ishte në maj të 41. 17 maj 1941. Do bëhet përpara se të marr fjalën. Është akt i çuditshëm. Një individ i cili gjuan them është akt i madh, është tak. Nuk ndodh gjithmonë. Nuk ndodh gjithmonë, po nuk është rezistenca masive. Ja, po është e zakonshme si. Është simbol. Është një simbol. Si është e zakonshme? Është një akt simbolik i pasbardhur ende. Jo, nuk mund të. I pasbardhur? I pasbardhur. Nuk dihen edhe rrethanat edhe kontekstet e realizimit të këtij. Ku duhet dal duke bërë këto dy pyetje? Duhet dalë në dy pjesë, që e para ne e kemi shumë për qejf që të rrim të meremi me çfarë zihemi, dhe të mos rrim të meremi me ato pjesë të rezistencës në cilat pajtohemi. Dhe për shembull, të marrim një fakt të thjesht, i cili përkthehet në shumë merita dhe krenari, momente krenarie të kombit tonë, që ky vend nuk pati kurrë lëvizje naziste, akoma as gjatë pushimit gjerman. Lëvizje naziste, të ideologjisë naziste, kurrë. Dhe është ndër të paktat vende të pushtuara nga trupa gjermane që nuk si ideologji. Nuk pati ideologji naziste kur. Dhe fashizmi nuk e mbështetën fort. Edhe po me fashizmin kishte një parti fashiste. Po ishte detyruar po ishte një parti fashiste. Ka qenë pjesë ishte një borje te figurë kryetare të partisë fashiste. Kur shqiptarët e mbështetën kur në këtë vend një parti naziste nuk kishte kur një rrym naziste. Po nuk kishte naziste, çfarë bën nazistit ai? Fëmia atje. Mos ka tek realizuar sepse ka shtyp. A ditë në periudhën midis luftave ishte diktatura e ndritur. Dhe ky vend që kishte ndikim naziz. Ky vend, okay, ky vend është ai vend i cili ka shpëtuar ebrejt, po kush i ka shpëtuar ebrejt? I kanë shpëtuar ebrejt vetëm njerëzit në përshpirat e tyre që kanë hapur dyert? Jo. Dhe shteti. Ka shpëtuar shteti, qeveria. Dhe ky duhet një akt, duhet konfirmuar edhe qeveria parë në italianët. Dhe këtu mua më lind pyetja. Dhe këtu mua më lind pyetja që dua ta hedh në këtë bisedë, janë harxuar mirat e miliona faqe duhet këtë vajtur me turjen komunist për balë balist, për balë legalist, se nga njeri bëjnë dhe balistë dhe legalistë dhe bashkojnë një ishtë një një dhe lëvizjet të tjera cilat e gjithoni përveç këtyre tret grupimeve të mëdha të organizuara dhe sa pak është shkruar për këtë pjesë i cili është moment krenarie për ne. Pra ne i turemi dhe ne tentojmë që të kapim këtë pjesën e debatit cili është debat politik dhe nuk është debat historik. Tek pjesa e rezistencës që tani fillojmë këtu fillojmë ato të rezistencës. Unë jo më kot kam zgjedhur sepse është edhe një që historia sot po gjykohet gati edhe nga filmat dhe edhe nga këto pikturë. Rezistenca ka nisur në datën 7 prill 1939 me pushtimin. Rezistenca ajo është rezistenca e italianëve vrarë. Atë ditë dhe ka qenë organizuar. Atë ditë 700 italianë organizuar dhe spontan. Janë vrarë 11 në durë, asnjë 2 shqiptarë, 11 italianë. Po kush 700?
Në Durrës janë 11 vrarë ditë. 7, 8, 9, 10 janë 700 vrarë sipas. Mund të jenë për gjithë vendin, në për gjithë portet. Durrës janë 11. Jo, 11 janë 11. Jo, 7 cilët janë identifikuar, të tjerë jo. 11 janë Durrës. Ne debatin e nisim gjithmonë tek komunistët përballë ballistëve, përballë legalistëve. Ndërkohë që ky vend e ka nisur rezistencën përpara se sa niste lufta e dytë botërore. Dhe ky është moment krenarie, meqense ishte pyetja për çfarë janë momentet krenarisë që ne mund t'i themi pafik. E treta, kur ne flasim për grupimet e mëdha që ishin komunistët, ballistët dhe legalistët, i perceptojmë sikur të ishin formacione politike që do bënin atë që bën. Ndërkohë, njerëzit të cilët angazhoheshin dhe bëheshin pjesë e këtyre grupimeve, të jemi pak të sinqertë. Nuk janë fshatarësi e cila u përdor nga komunizmi apo rinia që u përdor nga komunizmi. Nuk ishte një popullsi e cila dinte çfarë ndodhte në Bashkimin Sovjetik në konceptin që ne mendojmë. Po kishin ata. Kjo është bravo. Dhe nuk mundet që ne të themi që këta njerëz të cilët u bën partizan dolën për të instaluar atë sistem që u instalua. Sikurse tha profesori Qemal Stafa, ishte një personazh interesant do ta quaj për të mos ju futur në detaje të figurave. Qemal Stafa mund të ishte personi i cili do të ishte në të nesërmen Purimiladini pikë vepritia i cili do të bënte atë që profesori quan terror. Vetëm fakti se vdiq na i bën neve që të mos e gjykojmë pjesën e tij të mëtejshme. Nis, kishte një ndërtim me Verozën, ëh. Do të fjalë për formimin e kryesorëve. Edhe për më tepër, megjithatë ne nuk e dimë se si mund të përfunduar ajo. Kishte përfunduar. Ne nuk dimë si mund të kishte përfunduar. Ajo nuk mund të flasim për atë. Kur flasim për luftën e dytë botërore, ne flasim në një kontekst të caktuar, ku njerëzit morën vendime të caktuara. Dhe vendimet, përveç se ti gjykojmë si të mira dhe të këqija, duhet në radhë parti rrëfejnë. Çfarë pse balli kombëtar mori atë qendrim që mori, që ishte cili është ndërgjegjësia? Jo bashkëpunëtore. Kush është? Jo bashkëpunëtore, sepse balli nuk ka ndonjë bashkëpunim, sepse nganjëherë në historiografinë tonë, më saktë historiografia komuniste, dhe nganjëherë shumë herë më tej quan ballist edhe antarët e qeverive të cilat bashkëpunuan, ajo është kategori më vete, ndërta kishte edhe njerëz të cilët bashkëpunonin me ballin, po balli ishte balli, ishte organizatë më vete, dhe balli mbajti një qendrim për tej luftës armatosur. Pse e mori këtë? Ne ta rrëfejmë njerëzit. Si qëndrim proces, e kuptova. Një gjatë ndryj pak. Po. Për ta kthyer edhe një herë ke ndryja. Ke pyetja jote, ndryhyre që ta ndrosh tek. Jo, në fakt për ta ndryruar, po për të kthyer ke pyetja për krenarin apo jam krenar apo s'jam krenar për atë që bën. Sigurisht jam krenar për atë që bën shqiptarët gjatë luftës së dytë botërore. Për rezistencën e tyre, për sakrificat e tyre, për gjyshritan të cilët lanë shtëpit në moshë shumë të re dhe luftuan kundër pushtuesit në emër të Adheut, siç e thash, dhe të antifashizmit, sigurisht jam plotësisht krenare. Sigurisht nuk e dinin se çfarë do vinte të nesërmen, jam e sigurt që po ta dinin, ndoshta do kishin marrë vendime tjera, por që kjo nuk e zbe fare sakrificën që ata bën në 5 vite të luftës së dytë botërore në Shqipëri. Pra, për pjesën e rezistencës, realisht jam krenare, dhe... Jam e sigur që dhe profesori ndihet, po ka që krenare sa unë për rezistencën e shqiptarve, dhe atë që doja të shtoja, do shtoja që nuk ka historian serios në Shqipëri, që ka mohuar rezistencën e shqiptarve gjatë luftës së dytë botërore. Ajo që ne kemi thënë dhe që vazhdojmë ta themi, po nuk ka historian dhe mund ta them, nuk ka historian serioz, po përsëris e njëherë, historian serioz në Shqipëri që ka mohuar rezistencën. Asnjëri nuk e ka thënë që nuk kanë rezistuar shqiptarët. Nuk e di profesor, ju keni lexuar? Po kret, unë e kam të dokumentuar edhe të pasqyruar në gjithë punën. Asnjë historian shqiptar serioz flas. Bëhet fjalë për thotë që nuk kanë luftuar shqiptarët, nuk kanë rezistuar. Rezistencën e përbashkët të gjithë shqiptarëve kundër pushtimit fashistë deri në shtatorin e vitit 1943. Bëhet fjalë për rezistencën e partizanëve. Bëhet fjalë për rezistencën e qetave të ballit kombëtar. Absolutisht. Bëhet fjalë për rezistencën e grupit shumë të rëndësishëm të vlezërve kryeziu. Bëhet fjalë për rezistencën e Muarem Bajraktarit, grupit e njerëzve të tij të cilët rezistuan edhe në pushtimin
fashistë italian, por okay. nuk bashkunuan si kurse historiografia shqiptare e deri të sotme, vazhdojnë akoma sot të trumbetojnë, e akuzojnë për bashkunim. Krenar edhe për rezistencën e grupit të legalitetit drejtuar nga Basku. Ka që nga grupet e parat rezistencës? Duhet kemi parasysh, do duhet kemi parasysh që Shqipëria kësaj periudhe është një Shqipëri kaotike. Do më thonë, dhe Shqipëria nuk arriti dot të dalë nga kaosi. Dhe kaosi në cilin u gjenë Shqipëria u përdorë nga ato të cilët, le themi, kanë qenë më të fort politikisht, arritën që të përdornin, dhe ta orientonin pikrish këtë vrull, këtë dëshirë të njerëzve, për të marrë pushtetin, edhe për të instaluar në këtë vënd, atë regjim, cilën nuk e kanë ba kur, le themi, nuk e kanë muhuar kur, e kejnë në të gjitha veprat, që qëdhimi kryesor i drejtuesve kryesor politik të krahut të ekstremit mahdistë ka qenë instalimi i një regjimi mahdist. Kjo pikturë Enver Hoxha me Partizan, kjo duhet të jenë në fundi, se ka hequr dhe xhaketën. Kjo është pikturë e sajuar, masë s'ka qenë fare atje. Masë s'ka qenë fare atje, varet se ku ka qenë. Është imagjin e kipit. Nuk dihet, edhe Fisher e ka të thonë disa herë. Që? Që ai nuk ka marrë pjesë, nuk ka drejtuar të paktën një aktivitet, një aktivitet. Duhet të them dhe një gjë tjetër. Kishte një pyetje për ju, zoti. Kjo do të thotë që ajo nuk është. Ai ka ngritur kultin e vet, çesa i madh është në krahasim me të tjerë. Ai është të paktën. Ai ishin Quisling, ata që drejtuan qeveritë shqiptare zëmos mbas 43-shit. Mas 43-shit. Po, sepse ndarjen se. Sepse kjo ka pasur dy pushtime Shqipëria dhe me kontekst kuadër historik është ky. Italianët kanë kapitullu, janë të detyruar Gjermanët me ardhë Shqipëri, janë të detyruar. Dhe ju mendoni që Gjermanët kanë zotruar gjithë Shqipërinë e brendshme? Dhe arsye për të na Gjermanët janë të ndryshme nga ato italianëve. Janë të ndryshme, doshin me pengu ardhjën e anglezëve dhe doshin me kundërru rrugët, asgjë më tepër. Atëherë, si gjatë të parë, ata i kanë garantuar pavarësinë e muhume, italianët ja muhun pavarësinë shqiptarëve. Gjermanët i thonë po janë ata ishin bashkëpunëtorë qeveritarë shqiptarë. Le të flas një sekondë, nëse po nuk e pen në këtë kontekst. Erdhë gjermanët kanë ardhur nga tre drejtime, nga Jugoslavia, nga Veriu, kanë ardhur nga Greqia edhe nga Struga, nga Ohri. Edhe kanë marrë dikush i jugun, dikush shanën, dikush Veriun. Si gjatë parë ishin me kundër rrugës, shifshin që ishin tërheqje sipër. Ishte dy shtetëri që po ikishin. Vetëm linjat e komunikimit të qytetit kryesor. Qytetit kryesor. Nuk kanë himrën. Atë si gjatë parë janë. Zonin në 23-shit Gjermanë do në skapar. Të lutem. Si nuk si majt malit andaj. Ç'a dorë? Ju kujtë si skapar. Ju keni qitë jashtë. Ju keni qitë jashtë skapar. Ju Gjermanë. Se bëhet festë mollë me dallë aty. Shkodrën që janë bashkë me komunizmin po tani. Ke durim të është një më ta shpjegoj këtë. S'është ashtu. Kush s'është ashtu? Kjo që thua domethënë. Cila? Po shtuan që ç'kemë të. Po kjo është historikisht e njoftur më burr. Gjermanët kanë ardhur me murit linjen për me ndalu pengimin e anglezëve. Nuk doshin që anglezët të ishin këtu. Për arsye se ishin itali, ishin afër. Se kishe mendjen kur ta fash. Në këtë kontekst, në këtë kontekst të lutem, janë kanë tre personazhe transishëm. Një ne kanë Neubauer. Tjetra kanë Shlipi e tjetra kanë Scheiger. Scheiger ishte këtu në Shqipëri 20 vjet. E njëjtë situatën. Ai u thirr për me ardhur me bashkëpunu me forcat shqiptare, me mendet, me intelektualë, me thënë çfarë forprogjimi doni ju. Na po i rapin pavarësinë, ju zgjidhni. Atëherë, në atë kontekst, Shqipëria s'kishte qeveri, s'kishte shtet, si në altë shtata, kur s'kishim shtet. Atëherë, unë rëtu një komitet ekzekutiv provizor, me në kërë Ibrahim Biçakçun, dhe lider të tjerë. Atëherë, u do të një shtet, forma ma mirë ishte regjenca, i cili do të caktote kryeministin, ministrat, firmos dhe akte kështu më rrë. Shqipëria nëse nuk ishte shtet, nëse s'kishe qeveri, nuk të lutem, profesor, një minutë, mos kishe shtet, s'ka qeveri, s'ka shtetësi, s'ka shkolla, s'ka finanse, s'ka arsim, s'ka gjendeveri, s'ka polici, s'ka kurxha. Ati çfarë, a ishte më mirë që ti ta mash një këtë shtet derisa të vinë bashkëlimit bashkë pas zgjedhje apo të rrinë gjithë shtëpitë apo si? Nga kush të cilirojsh? Po një ata po çdo ti, po kush pra kesh na? Justifikohet për shkatimi i dy vajzave shumë të rëndë. Po Bulen Aipi dhe Pres, po jo para këtyre, Roland. Bulen Aipi dhe Presofoni Kokdhima. Më fal. Me këtë që Roland, para Bulen Pres ka qenë masakra e Borovës. Si mund ta justifikojmë ne? Unë nuk po justifikoj masakrën e Borovës. Po jo, pra unë ju thatë ata kishin thënë për ndërtimin, ju më thatë për çfarë quhen Quisling. Unë po tham që për një moment caktuar ka një grup që edhe po ato bëni kanë një plan me fort për kujt falë. Po sa mbaroi të mbaroi të Franca, Franca gjatë luftës së parë botërore. Ka pas qeveri bashkëpunëtor. Arriti dhe i dha shqiptarësin Korçës. Megjithatë ishte pushtim.
ishin trupa ushtarake absolutisht. Tashi nuk mund të pranojmë që ishte pushtim. Ai ishte pushtim zonjë dhe të diskutojmë nëse ishte pushtim. Ka pavarësisht se ai mund të ishte më pushtim. Unë tim bani një pyetje, ato që ishin kujstin. Ato ishin një vendije e një shtresë për me mua ishte zgjon. Shiko, të gjitha ato që that ju janë të drejta. Sigurisht që Gjermania nuk kishte qëllimet e Italisë në Shqipëri. Nuk erdhi që të qëndronte këtu, ishte për qëllime lufte. Kalime sipër. Po, dhe kishte shqiptarët arritën të... Më falë shumë, po të bëj një pyetje më përgjigj. Sikur askush të mos marrte pjesë në qeveri, mos kishe polici, gjendarmeri, financa, që do të nolte pra të vitit e gjysë? Ja, që do të nolte? Më lejoni të ambaroj. Malë të shtata. Më lejoni të ambaroj. Sigurisht që qeveria që u krijua nën pushtimin gjerman, kishte një lloj pavarësie relative në krahasim me atë çfarë kishte pasur në pushtimin italian. Por ne nuk mund të mohojmë që ai ishte pushtim, sepse ushtrinë gjermane nuk e ftoi njerin në Shqipëri, erdhi këtu si pushtuese. Mos jam ti mohu, jam ti politikisht për pushtimin. Po, dhe ti fol për këtë, do të thënë aktin që ka ndërtu një regjencë dhe një qeveri me shumë majtëranë. Dhe në ku për ta vazhduar iden në një situatë që bashkimsisht me Kosovën, ku bota ishte në një luftë botërore, kur ishin ravizuar dy bllokë. Që e gjithë bota e qytetruar, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britania e Madhe, edhe Bashkimi Sovjetik, ishin angazhuar në një luftë kundër nazizmit gjerman dhe sistemit që Hitleri kishte krijuar. Tashi ne nuk mund të themi që ajo që bën disa shqiptar ishte zgjedhja më e mençur që mund të bënin. Nuk jam duke thënë siç i ka etiketuar, nuk siç i ka etiketuar. Besoj e keni lexuar argumentimin që ka bërë. E kam lexuar vetëm Mjallaj Zallarit që është një mrekulli e vërtetë. Jo, e kam fjalën për dokumentacionin që ndodhet në arkivin e Arditit. Çfarë ndodhi? Se arkiva ime një është arkivi. Po i dish, po i dish kur Ardit. Po i duhet të dish kur. Do të thon fjalimin e Recep Mitrovicës, fjalimin e Medi Frashrit, fjalimin e Lef Nosit. Nëse do më kishit të jua. Nuk jam duke thënë se ata janë traktarë, kam lexuar historinë, duhet të vetmit që duhet nderuar në këtë moment janë ata që luftojnë për Atdheun. Dhe ai ishte pjesë e kësaj qeverie. Po, ju besoj që ju e dini që kjo qeveri ka bërë tentativë për të marrë një njohje edhe nga Anglo-Amerika. O, çfarë fokut? Të them diçka më fal. Atëherë, që nuk ishte realist ajo që donte të bënte. Atëherë, domethënë, ato kanë pasur një mungesë kalkulimit. Pikërisht. Por, gjeopolitikës ndërkombëtare. Por ju nuk mund të mohoni që ka një përpjekje nga ato që ishin etrit e kombit, të impostuar ndoshta gabimisht me në një pozicion që po gabimisht me një kalkulisht të gabuar, por ama me një kalkulisht për të shpjeguar që ju do të shpjegoj diçka lidhje me këtë. Kam një pyetje. Unë jam ta mbaroj me këtë, s'është më rëndësishme. Padre Anton Hapi është shumë i qartë në çfarë thotë. Jo, çfarë thotë? S'është gabimisht. As nuk është ai ka tentuar që të bërë me ndaluvë vrasjen, asgjë më tepër. Është lënë gjithmonë pas dore nga historiografia shqiptare, pse këto njerëz janë bashkuar. E para, a i propagandoj që do bashkonte Shqipëri me Kosovën dhe Çamërin. Ishte një nga programet e asaj kohë. Jo, është lënë dhe nuk u shpjeguar qëllimi. Po pse për shkakun njerëz kaq të mëdhenj të shqiptarëve u bashkuan me Jugaboni rënd? Jo, s'po them në pamje kronologjike. Po them për qeverinë, jo, po them për Gjermaninë, nuk po them për Italinë. Po më gjatë. Italia është bëri ato. Ju duhet. Jo, është edhe një, ka edhe të dhëna që kam lexuar në lidhje me ato që për Shqipërinë e asaj kohe. Dakord jam, por e kanë pasur një program politik që ato të ndihmoni Shqipërinë në qoftë se do të fitoni. Por unë jam dakord, unë nuk duhet gjykuar këto njerëz që kanë marrë në pikën që kemi gjykuar. Se ne kemi gjykuar dhe kemi dënuar. Ne duhet të kuptojmë O që a fa, ku dhe një dishkate, pëse u vendosë regjimi komunistë Shqipëri? Po se deshën
e lan Shqiprin. Pse për Greqi nuk e lan njëri? Hyri Anglia dhe ja hoqë regjimin komunist. Atëre, jo, ta Shqiprin e lan për jabën ti. Jo, se ka njëri e lan Europa. E lan Europa. Po, më farë, po, shkoj Qurqini, shkoj Qurqini ma tje vete, nuk e lan komunizm ma në Greqi. Ne përgjëra që, më farë, shkoj Qurqini atëherë, ta në e lan në Europa. Jo, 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 se shkaj me vjesë, komunizm e dhe në Europa. Atëre, është një gjithë shumë e komunist në Shqipëri. Në Shqipëri dhe në ajo u vendos që në konferencën e Jaltës, edhe pse Shqipëria po thua pra, se nuk u përmend në konferencën e Jaltës, ta le të dijë një xhol, po, sepse kishin mendje më tepër nga Greqia ishin në synimet anglo-amerikane. Pra, për sa i përket, për sa i përket qeverisë, mund të them, është sepse ata që ishin në regjencë, Lef Nosi, Pater Anton Arapi, Medi Frasheri, që më vonë edhe u tërhoj, unë them që ata kanë qenë shumë të vetëdijshëm për vendimin që kishin marrë. Dhe i kanë marrë nga pikpamja nacionaliste. Bravo. Asnjëri nuk e mohon këtë. Nuk e mohon këtë gjë, nuk po them, e kanë marrë nga çështja nacionalistike. Po, por ata nuk është se dakord me këtë pjesë. Për vendimin tim nuk është se kishin ndonjë gjë në dorë, se dikush tjetër i luante, i luante fjet. Dhe ai ishte aktori më i mohuar. Ai që luante pikërisht ishte Xhaferi Deva, ministri i punëve të brendshme. Okej, unë fakt kam një pyetje që lidhet, minuta. Ju lutem Elena, kam një pyetje. Kam një pyetje që lidhet në fakt me këtë argument, por për pjesën për patriotizëm. Por ama bën një ato kanë përsëruar se çka kishin patriotë që ishin komunistë dhe nuk qeshin që të tjerë për shkak. Si pjesë e vendit me historinë me ke bashkëpunu, me ke bashkëpunu ata. Se këta pas bashkëpunuan me gjermanët, po këta me serbët. Po ishin formuar nga serbët organizuar me serb me madazes me Jugoslav. Po jo pra, Jugoslav. Okej, tempo. Si është vendi në histori e kanë pyetje për gjithë të panelit. Për ata që trajtuan qeveritë. Shifqet Vërlaci, Musa Fakruja, Ekrem Libohova, Recep Mitrovica, Fiqiri Dine dhe Ibrahim Biçaku. Katër kryeministrat. E kohës pushtimi Gjerman. Katër kryeministrat e pushtimi Gjerman. Jo, edhe ata të italian. Shifqet Vërlaci, Musa Fakruja, italian, janë italian. Recep Mitrovica, Fiqiri Dine dhe Ibrahim Biçaku. Tashi se cili nga këta ka individualitetin dhe personalitetin e vetë. Nuk mund t'i vësh të gjithë dhe t'ja për një... Po pra, nuk mund t'a krasur Shifqet Vërlaci në Ibrahim Biçaku. I bashkon, po, pikërisht. I bashkon fakti që të tërë kanë qënë kryeministra në pushtim. Por nuk mund të krasoj Biçakun në fund të luftës, bje fjallë... I shkreti. Me Vërlaci, me Mustafa, me Merdika Kruje nuk e krasoj, do t'ja. Apo qoftë dhe Vërlaci me Mustafa Kruje. Mustafa Kruje ka qënë një nga qeverisjet më të ashpra të periudës luftës, i pari që ka zbatuar dënimin me vdekje ndaj antifashistëve dhe komunistëve. Po. Kështu që për se cilin... Duhet firmën e tij kurse edhe qeveria që zgjeroi të për secilin duhet bërë një analizë në kontekstin dhe për ato çfarë kanë bërë të mira apo dhe të jo të mira. A nevojsh me një analizë strukturore aty? A quhet tradhtar? Që ndoshta nuk kemi kohë ta bëjmë. A quhet tradhtar? A quhet tradhtar atë dëmkë që ne në histori është përdorur fjala tradhtar më shumë se ndoshta në çdo histori kombi tjetër. Në të gjithë botën, këta që dikur janë quajtur kolaboracionistë apo quisling kanë filluar të rivlerësohen edhe të rishikohen në kontekstin e kohës. Sigurisht që ata kanë pasur një arsye që kanë marrë vendimet që kanë marrë. Kruja për shembull besonte vërtet që vetëm në suazën e perandorisë italiane Shqipëria mund të arrinte shkëlqimin që meritonte në bashkësinë e kombeve. Dhe mendonte që me Italinë do arrinim të bënim Shqipërinë e madhe dhe sovraniteti, digniteti i një shteti sovran nuk ishte edhe kaq i rëndësishëm për një vend kaq të vogël si Shqipëria. Ky ishte konteksti kur ai e bëri, të them, kolaboracionizmin në emër të patriotizmit, që është një si koncept ose nacionalizmit, jo patriotizmin, falni. Në emër të nacionalizmit. Janë duket sikur nuk përputhen këto gjëra, pa ai këtë besonte. Kështu që për ju, zotin Bito, çfarë ishin këta? Ishin tradhtar? Duhet i trajtojmë sot në historinë zyrtare tradhtare? Se duhet i vëmë nga një epitet njerëzve se këtë se kuptoj. Ne kam shumë të vështirë të afjeshtëzoj historinë atë, jo në këtë pikë, po edhe në pikën që e ndërtuam këtë bisedë. Ma dhe historianis nuk të vështirë, ne kemi në prinsipë shumë të afjeshtëzojnë. Ajo që ka mund të themi, dhe këtu qëndrojmë të fakti historik, është që është tjetër pushtimi, tjetër kontekst pushtimi italian, tjetër kontekst pushtimi gjerman. Gjëja parë që dhe këtu bijem dakord. Nisim anë nga bijem dakord.
në fillim të pushtimit gjerman, dhe që është pushtim, sikur se themi sot Ligërmeni ishte bashkëpunëtor i trupave franceze në atë që është histori krenari e pasur jona Republika Shqiptare e Korçës, pa dyshim që Fiqiri Dine ishte bashkëpunëtor i trupave gjermane. Këtu nuk ka diskutim nëse ishin bashkëpunëtor apo jo. Se kuptoj se Fiqiri Dine ka nxjerr nga burgu komunist. Po shkojmë të lutem. Të lutem. Të qëndrojmë te konteksti. Pjesa e pushtimit italian besoj se ka nuk ka shumë nuk është debat historik më shumë se sa gjatë pushtimit italian se sa gjatë pushtimit gjerman. Tu lind debati i madh historiografisë shqiptare. Edhe ai i imponuar me politikë sipër dhe ai real mes debatit shkencor. Të nisim dhe të rendisim fakte, dhe kjo është që mua më pëlqen të bëj. Çfarë ndodhi? Shqipëria shpalli pavarësinë. E para. Pra, Shqipëria, ai grup njerëzish të cilët ishin njerëz me një histori të lavdishme nga pas, dhe këtu bien gjithë dakord për historinë e deri atëhershme të tyre, shpallën pavarësinë e këtij vendi. Pra, jo më një shtet i cili ishte në suazën e një perandorie italiane e një e mbretërisë italiane, por një shtet i pavarur, i cili ishte neutral, dhe këto se themi, ishte ata shpallën neutralitet Shqipërisë. Si shka që një mënë që e 12-13? Shpallën neutralitet Shqipërisë. Ata shpallën që në nuk jemi asme trupat gjermane, asme trupat... Dhe kanë pasur, kanë ndru statusin e konsulatës, e kanë këtu në legat. Legat, legat. Pra, le të themi fakt. Që në muajnë gusht. A ishte kjo pa, a ishte kry neutralitet real? Në gjykimin tim jo, po ky është gjykimi im. Po le të themi njëherë faktet. Ama shpallën neutralitetin. Shpëtuan e brengt, dhe këtë nuk duhet ta shohim thjesht si një fakt historik të sporadik. Ishte shteti i vetëm, do ta them këtë gjë, shteti i vetëm, ishte ka rast edhe të Bullgarisë që Bullgaria ka shpëtuar pajisa ne dhe ndoshta edhe më shumë. Po jo, po nuk ka shpëtuar gjithë, se këtu është çështja. Të shpëtosh pra autoritetet shqiptare pas 3 milion. Dhe mënyra se Shqipëri nuk ka. Dhe mënyra se si shpëton. Në Shqipëri nuk kanë. Jo, është familjar në Kosovë, në Prishtinë. Disa familje në Kosovë. Jo, e njëjta histori është se shteti shqiptar. Kosova është brenda Shqipërisë. Jo, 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 po ka qenë një garnizon i trupave. Po mirë, po edhe këtu atje ka një histori më vete se ka qenë garnizon i trupave. Nuk ka qenë garnizoni i trupave të shtetit shqiptar. Po gjithsesi, pse them Shqipëria histori të veçantë dhe unë ndaj histori të veçantë akoma edhe nga historia bullgare, sepse në rastin shqiptar është bërë me një vullnet shtetëror. Dhe çfarë duan të themi këtu? Pra që kishte pavarësi relative, atë që tha Sonila. Pra, këto janë faktet historike kokforta. Kishte një qeverisje e cila kishte pavarësi relative, shpalli neutralitet, bashkëpunoi me trupat gjermane, e detyruar ose jo, hajde ta debatojmë. Por ama këto ka ndodhur, kur trupat gjermane merrnin para nga shteti shqiptar, merrnin kredi, nuk merrnin pra, nuk ishin trupa të mirëfillta pushtuese siç kanë qenë trupat italiane që bënin praktikisht çfarë të donin. Derisa shpallën zonë operacionale. E të derisa shpallën zonë. Okej. Tani, kjo është gjysma e historisë. Gjysma tjetër e historisë ka të bëjë me trupat të cilat luftonin përballë kësaj qeverie. A mund të themi ne ndonjëherë se Lefnosi ishte kërkoj ndjesë për ndërprerje publicitare, sërish fjalën. Publicitet. Por mua kjo është pjesa më e rëndësishme. Faleminderit, kemi ardhur në pjesën e fundit të emisionit, po mund të vazhdoni bisedën dhe ajo që duhet të them, kjo ishte një grupim, grupimi njerëzve të cilët morën pjesë. A qëllimi i tyre cili ishte? Hajde ta debatojmë. Grupimi i dytë ishin forcat partizane, të cilët ishin në luftë të pastër dhe të qartë dhe të dukshme kundër trupave gjermane në Shqipëri dhe në tendencën e tyre për të marrë pushtetin. Por që kanë përdorur 90% të armatimeve të marra nga britanikët. Kryesisht kundër forcave nacionaliste. Pra, dhe vetëm 10% e kanë luftë civile në Shqipëri për eliminimin e rivalëve kundër okupatorëve. Po patjetër, dhe kjo nuk ka statistikave të mirë njohura debat që trupat partizane donin të merrin pushtetin të ndërlidhjes britanike pranë. Kosan Enver Hoxha vetë 40 vjetë në Korri Space. Mirë, ata misionarët kanë qenë e rëndësishme, po hajde të marrim pushtetin për bashkëta që të ndërtojmë debatin më vonë tek të kundërshtit. Që trupat partizane donin të merrnin pushtetin e një Shqipërie të pavarur, donin ta merrnin një Shqipërie të pavarur. Çka kjo është aqik? Pra, ky ishte synimi i tyre dhe padyshim që luftën e tyre e bënin
për një Shqipëri të pavarur me pushtet komunist. Ka bërë një pyetje të saktë. Vetëm nëse më lejon të mbaroj edhe pjesën e fundit. Në rastin e Ballit. Balli mbajti një qëndrim i cili ishte sërish një qëndrim anti trupave pushtuese zyrtarisht. Por që nuk kishte me mjetet armatosura. Për cilën periudhë keni fjalën? Për periudhën mundem ardit të korrigjoj pak. Mbas mukjes situata në Shqipëri ndryshoi. Bravo. Komplet ka u ndryshuar në Shqipëri pa parë. U prish muti. E prishim Miladini. Dhe ka ndryshuar që në 4 gusht të 1943-shin. Urdhri i parë në Verozhës për të goditur ballin është i 4 gushtit dhe lidhet me një fshat në zonën e Korçës, ku ishte vendosur kishte qenë Shqip. Në fakt është në Shqipsk. Kishte qenë në Shqipsk të Korçës, kishte qenë spital, kishte qenë një zonë e kontrolluar nga ballistët më përpara, pastaj ishte vendosur spitali partizan dhe Enver Hoxha jep urdhër në cilësinë e komisarit të shtabit përgjithshëm antifashist nacional, shtabi përgjithshëm nacional shqiptar, që Shqipska të mos lejohej në asnjë mënyrë të binte në duart e ballistëve dhe në qoftë se ata do tentonin të hynin, ai urdhri ishte që të qelloheshin. Ishte urdhri i parë që Enver Hoxha jep për të goditur ballin. Ku më korrigjon këtë shqiptar? Jo, do të korrigjoj ke pozicionin e ballit. Në aspektin kronologjik edhe në dhe sigurisht ajo që dihet pastaj në 4 shtator të që jepet urdhri që gjithë pushtetin do ta marrin Këshilla Nacionale Shqiptare, pushkën ballin sovjetët. Pushkën. Këto janë gjërat të ditura e të sërditura, pozicioni i ballit. Pozicioni përplasja një herë se këtë duhet ta themi që e anashkalojmë, fillon me marrjen në zotrim të armatimeve të italianëve. Aty fillon përplasja e parë reale midis ballit dhe nacionalistëve dhe Frontit Nacional Shqiptar. Ndërsa për pozicionin e ballit, unë nuk mendoj që balli ishte kaq inocent, sepse balli kishte një problem që nuk ishte një organizatë solide. Unitare, ishte unitare dhe nuk ishte dhe nuk dëgjonin shumë këto krerët lokal nuk i dëgjonin shumë urdhrat nga qendra. Kështu që Isuf Luzaj për shembull ka filluar bashkëpunimin në zonën e Vlorës me gjermanët që shumë herët, që tashi nuk jam në gjendje të them fundi shtator, fillimi dhjetor. Ndërsa goditja e Isa Manastiriliut ka fillu që në gusht, praktikisht. Jo, më përpara, Romeo. Në gusht ose në korik kanë fillu goditit, po për shkak të binit, dhe ato nuk kanë qenë në komandën e balit mirëfill. Dhe më thonë, ato mund t'jenë vesh balit, por bëhet fjalë si grupe... Grupe lokale, skuadra, mund themi, skuadra. Të shkotosha të përmdidhja, dakor. Jo, përmdidhja të përbashta, dhe jemi në të internit, dhe zyrtarisht. Jo, dhe zyrtarisht, ka një vendim në janartë 24-ës, balli kombëtar, që është vendimi i Kongresit të Beratit, që do bashkëpunoj me të tërë forcat antikomuniste, dhe me një herë në basë saj... Po vrapojmë në 24-ën, dhe pas... Jo, për të thosha për momentin e pushtetit. Nuk kam baruar, është të dokumentuar. Nga momenti pushtimin gjermanëse, vendosi bashkëpunimin me gjermanët. Po është të më voshme kjo. Po flisja për momentin e pushtimin gjermanë, sepse ne tentojmë t'i përfshim gjitha në një qasë. Në momentin e pushtimin gjermanë kishim të situatë. Pra kishim trupat të ndryshme dhe forcat të ndryshme. Balli mori këto vendime politike. Do me thënë kishte, të thash ishte ajo pjesa e krerëve lokal të ballit, të cilët vepronin përtej urdhrave qendror, por kishte edhe një vendim politik që është i dokumentuar i janarit të 44-s për bashkëpunim me gjermanët dhe rezultati më njëherëshëm i këtij vendimi është përfshirja në qeverinë shqiptare të tre antarëve të ballit kombëtar. Okej, por është 24-s. Më fal. Po sepse rezistenca, më fal që ta mbaroj dhe dy fjali kam edhe po e mbyll këtë. Dhe në rezistenca në këtë kuptim, rezistenca në kuptimin se si ne e shohim në kuadrin e ftoht të rezistencës përkundrejt trupave të Aksit. Pra trupave pushtuese gjermane. Rezistenca qartazi ka qenë masivisht nga anë e partizanëve.
Pra, dhe kjo është gjithë misionarët të njështë. Gana e komunistëve, se të ishin në alasë me bashkinë sovjetikë, normal. Breda kontekstit. Po normal. Dhe këtu qëndrojmë breda kontekstit. Pra, nëse ne i futemi tani debatit, i vetë një element i debatit sot aktual është nëse ka pasur luftë të mirëfillt civile, nëse ka pasur elementet luftës element. Civile, apo nëse ka pasur vetëm një luftë nacionaliste. Kjo është pyetja, do të thotë që e tha Arditi në formë dhe dua përgjigje nga gjithë pjesëmarrësit. Okej, unë dua të lexoj diçka që lidhet pikërisht me këtë të ballit, sepse mbase mund t'ju ndihmoj të tërve. Në librin tim un kam shkruar që në 43-shin, më fani, po në 43-shin ka qenë në përfaqësuesit e Partisë Komuniste Shqiptare, në ku arrit një kompromis për formimin e komisioneve të bashkërendimit të veprimeve luftarake kundër pushtuesit. Është në kohën italianëve. Tashti kalojmë pas kapitullimit të Italisë. Bëra po bëj tashi një paralelizëm. Dakor, unë tashi po bëj dy paralelizma. Një në kohën e Italisë, tashi po bëj një në kohën e kapitullimit dhe është pikërisht në shkollë, është pikërisht në shkollë. Kush e bën librin? Miladini me Dushan. Po lexoj shpejt, lutem se ikin një ditë. Një ditë Luan ndosti një nga kretë rinisë së ballit në Tiranë, hyri me forcë bashkë me disa të rinë të tjerë të ballit në klasat e larta dhe lexoj një thirrje të ballit duke mbajtur një revolver. Në thirrje bëj fjalë që të rinjtë e shkollës të hidheshin në radhët e forcave të ballit për të luftuar për Shqipërinë e lirë nga komunistët, për Shqipërinë e madhe bashkë me Kosovën. Të rinjtë e gjimnazit nuk u trëmbën para presionit dhe nuk pranuan të firmosin thirrjen e tyre duke dalë jashtë klase. Është historia e arsimit shqiptar. Historia e arsimit shqiptar tash nuk ka referencë, nuk kemi referenca dokumentare. Profesor, pyetjen për luftë civile apo luftë apo rezistencë? Po, tashti. Apo element. Jo, më fal, pse rezistenca është, tani të mos i ngatrojmë se. Domethënë, rezistenca është, a ka dhe lufta aty? Sepse kjo është e gabuar momentin që vendos studio për ballë. Jo, se ka dhe teori të lutem, ka dhe teori. Ka ka fare rezistencë. Po ka dhe teori të tillë. Është kjo, më thuaj një historian mirëfill që e thot këtë. Shiftu, domethënë lufta civile është një komponent i rëndësishëm i ballafaqimit në Shqipëri, duke filluar spakut nga muaji fundit e torit, rrjedhat e torit, nëntor 43 deri në 29 nëntor të vitit 44. Dhe më thonë, ka pasur luft partizane kundër okupatorit, po ka pasur një ballafaqim të brëndshëm civil i cili fillon në muajin tetor praktikisht. Element sporadik të këtij ballafaqimi i gjejmë edhe në Korik edhe në Gusht, po janë kret sporadike. Nga tetori, pas urdhi ka dalë në shtator praktikisht. Urdhni i Enrodës. 4 9 shtator ka dar urdhni për të goditur ballin kombëtar dhe të gjithë të tjerë. Do ku xhamët. Edhe le të themi, nga shtatori tetori deri nga fundi dhjetorit, domethënë ballafaqimi nuk ka qenë një luftë mirëfillt civile, por ka qenë një ballafaqim sporadik i qetave të ndryshme. Duke filluar nga dhjetori dhe sidomos nga janari i vitit 1944, ballafaqimi midis për shkak të elati impostimit, për shkak të trapoles në cilën u vendos balli kombëtar. Ballafaqimi ka qenë që ndërmorën gjermanët. Edhe operacionin që vendos. Koinciduan të dyja. Ballafaqimi, lufta civile mund të konsiderohet e filluar tashmë. Moment i tretë ose faze tretë e zhvillimit të luftës civile. Praktikisht duhet konsiderohet data 28 qershor i vitit 1944. Nuk po hi me detaju më shumë. Me 28 në plenumin e Helmsit, në prill të Kongresit, kur në rregull. Kur marrin vendimin për të mbledhur Kongresin e Helmsit. Nuk duhemi hy në një shpjegim shkencor, por duhemi hy në shpjegim në terren. Duke filluar nga data 28 qershor, me kalimin e divizionit të parë në Veri. Domethënë bëhet fjalë për një goditje masive. Çfarë ka ndarë divizioni i parë në një hapësirë ku gjerman nuk kishin në zonën e Madhit edhe të Dibërs. Aty ka fillu goditja e Shqipërisë tradicionale. Kemi të bëjmë me dy Shqipëri praktikisht, me dy organizime të ndryshme sociale, me dy strukturat të ndryshme sociale dhe çfarë ka qenë përparim në pjesën e Shqipërisë brëndshme të divizioneve, divizionit par, pasaj dhe divizionit dyt, ka qenë një goditje nga i Shqipëris tradicionale. Këtu mund konsiderohet që
lufta civile ka qenë e zhvilluar paralelisht me luftën që është zhvilluar kundër okupatorit. Madje energjia kryesore e këtyre reparteve është drejtuar ndaj Shqipërisë tradicionale, e cila nuk ishte edhe as kolaboratore. Nuk ishin kolaboracionistë kryezind, nuk ishin kolaboracionistë Muharrem Bajraktari, nuk ishte kolaboracionistë Abbas Kupi. Ishin opozitar të mundshëm që duhet të eliminonte. Pa dallim. Nuk luftoi natën. Pa dallim. Ishte pafuqishëm. Nuk ishte misionar ndaj. Dhe nëse nuk lufton, nuk është faj. Jo. Nuk është faj. Nuk është faj. Domethënë për mbështetjen nga anglezët, nuk mund të gjykosh për shembull, domethënë ai bëri të njëjtën gjë edhe ndaj Gani Kryziut, i cili po luftonte kundër gjermanëve. Ai e mori, e arrestoi dhe ja dorëzoi Titos. Pra, një personaj shumë të rëndësishëm të rezistencës shqiptare. E, unë jam krenar, për shumë, për Gani Kryzion, edhe për pjeket e të ngjashmëve të ti, që kanë luftuar kundër okupatorit, kanë qenë të impostuar për një Shqipëri të lirë për gjithë, jo për pjesën uzurpatore të pushtetit. Ato kanë luftuar të impostuar për krah aleancës perëndimore. Kanë marrë pjesë në një numër betejash, kanë luftuar kundër italianëve dhe kundër gjermanëve, nuk kanë bashkunuar asnjë orë të vetme me asnjërin. Kanë qenë në bashkëpunim të ngushtë me trupat anglo-amerikane dhe kanë qenë njerëz fidabël, krenar. Realisht unë gjeta momenti për ta shpjeguar atë pyetje shumë të goditur tëndën, që profesoresha i la përgjigje, po edhe unë i lash përgjigje, por kam një argument shumë të fort për të dhënë përgjigje në kontekstin e Shqipërisë së vitit 2016. Okej, kam një pyetje edhe më të fortë se sa kjo, për ju, zot Hila, dhe për ju, përsëri profesor. Dakord ndodhen gjitha këto gjëra, dhe rezistenca, edhe elementë luftës civile, dhe u përmbys e gjitha ajo që ishë ndërtuar dhe vitin 39, si që tha profesori, po ju bëni me faj atë ideologi komuniste dhe këta komunistët që erdhe dhe e morën pushtetin. Vetë, a ndjeni që edhe kasta nacionaliste dhe ata mendimtarët të cilët i qëllën pesh dhe jo vetëm Dhe jo vetëm mendimtar, dhe jo vetëm shtetar, dhe jo vetëm për Shqipërinë, po që ishte model edhe për të rajonin. A janë dhe ata fajtorë që e lejuan komunizmin si ideologji të mbisundonte? Sepse dakord themi ne, na vranë komunistët, thoni ju në Shkodër dhe për arsit tuaj, dhe është vërtet. Jo thjesht komunistët, po terroristët. Jo vetëm, sepse brenda kastës komuniste ka pasur, kemi edhe Sejfulla Malishovën, kemi edhe Mustafa Gjenishin. Po të kësaj pjese, këta dënuar. Kemi edhe Ymer Deshnisën, por në anë tjetër kemi një grupë terrorist si Enver Hoxha, Mehmet Sheu, se e latën me rogën ope, dhe të tjerë. Me thot Stefan Zweig, kësë sa thëmë vete, shumë për të citoj, edhe është e bugur. Se ka thëmë për këtu, aje ka thënë për Marie Antoinette për një arsye personale. Aje martu 16 vjeqë edhe të regote që mos marveshet, familje se kënë kryu, gjithë të opozit kundër saj, një pafuqi e burit dhe saj u ma e marë, mori u rejtë e Franca e revolucioni. Të shpëtu me dalë të kjo. Okej, dhe shtë me dalë të kjo, që vine ba një gërshetim gjarë e shtila, që duke sa shtidore pa dukshme. Atëherë, si dush, në regullë. Ate, unë deshte më thani gjatë, deshte më nëllë. Ja pra, po marrë vetim një element që tha profesori. Qka kishte Enver Hoxha me Muharrem Bajraktarin? Okej, qka kishte? Mirë se balli bashkëpunoj. Mirë se këta tjepës e këtë bashkëpunoj. Muharrem Bajraktarin, qka kishte? Qka kishte me Said e Gani Kryezin? Qka kishte?
që kishte ma Baskupi, që kishte dalë i pari, kishte dalë me luftu ku në pushtimin. Konferencë e pezës? Okej, pra, çka kishte me këta? Po pse i vuni pushkën e këtyne? Do të pushtetin, nuk kishte punë mi thënë ti që ti okupator, që i bashkëpunëtor, do të pushtetin, do të rezistencë, e para. E dyta du më në limi lutë. Kush e shpalli luftën kundër ballit? A që i vetë Enveri delegacionin? Ka shumë i delegacionin që i ka që vetë Enverin mukjeve bisedu. Urdoni ullu për e njifte e Marova. Po? Në një moment caktum, është ma me dy platforma kanë me dy pika. Luftë kundër okupatorit po e pranojmë, por edhe për i Shqipëni etnike. Sa ka në moment i Shqipëni etnike, e ka tha Miladini, Kosovë është e jona. Bashkë me Dushanin. E ka shky deklaratën e proklamatën për një arsye të vetme se drote se mund ta zëvendësoshin se ishte vuna dhe mos e kërku Kosovën. Për këtë do urdhën. Okej, 30 sekonda profesor, 30 sekonda. Se s'kemi po vim fu. Çështja e Kosovës nuk të lutem. Po? Unë do thoja këtë gjë që në këtë gjë që thatë ju për komunistët edhe për liderët komunistë nuk i heq asnjë presje. Por edhe pjesa tjetër e nacionalistëve, legalistëve, edhe vëllezërit kryezëriu, edhe Muharrem Bajraktari dhe gjithë të tjerët, kishin edhe ata mëkatet e tyre, sepse e pare punës njerë nuk ditën të organizoheshin, të bashkoheshin dhe të bënin të pasën atë që bëri Edesi kundër Reamit në Greqi. Pra të dy bashkë, të krijonin të bëri Anglia në Greqi. Bëri Anglia në Greqi që e bani Jugoslavë të ne. Edesi luftoj njësoj si Reami atje. Një zbriti Qurqili, ardhi Qurqili, ti me marrë fatë të ne. Greqin e mori dorë për Europa. Vetëm shkurt se jemi limit kohës. Nuk ka një përgjigje të prerë dhe në blok. E ndjeve vetëm fajtor, do më dhëmë për arsë. Jo, për ke keni fjallën? Për për arsë? Kuj për arsë? Tuaj. Tuaj, do më dhëmë, nacionalistët, të djathët, pjesa e antifashiste, që e nisi luftën, rezistencën me idealizëm. Unë kam marrë këtu si sërjan, nuk kam marrë si pas arsë. Asun. Nuk kam marrë. Supjota. Asive supjota. Unë thash, qose ju donit të fajsoni, pse Abaskupi dhe Mithat Frashëri kanë majtur një pozicionim të atil që kanë dash me shpëtu Shqipërin nga një armik i cili po lëviste jashtë Shqipërit, pa implikime, këte nuk mund të fajsoni do të. Nuk mund të fajsoni asë parin e Dibërës, e cila është mundu me rujtë krahinën e vetë, pa prekun nga raprezalet qoftë italianëve, qoftë dhe gjermanëve. Nuk mund të fajsoni të. Do më nërë, ju do t'i bëni t'i gjithë qlirimtarë dhe luftetarë, ato kanë dashur dhe të ruan njësinë e vetë, pa prekur. Sepse kanë qenë nështë ta shumë më lërë pamës në sensin e ruajtjes e pagjës qëtsisë, pjesës materiale dhe pjesës humane të bashkësive të tyre respektive. Edhe mua duhet më mirë kuptosh, profesor. Jemi në fund të emisionit, ju falenderoj për pjesëmarrje. Falenderit. Të nderuar teleshikues, ky është emisioni për sot. Nesër në orën 13:00 i transmetim nga Ora Lançafoku. Natë mirë. Natë.